Miqtë e Euronews, ju përshëndes, mirë se vini, do t'jemi bashkë deri në orën 15:30 për të përcjellë gjithçka do ndodh në kohë direkte ku sot duket se do të jetë dita e dytë në fakt ku do të shqyrtohet edhe një herë tjetër heqja e imunitetit të zotit Arben Ahmetaj. Ai është jashtë vendit, e konfirmuar tani më nga avokatët e tij, ndërsa ajo që vlen për të theksuar është se ditën e djeshme komisioni për shqyrtimin pra që do të shihte të gjithë çështjen e zotit Arben Ahmetaj, duket se nuk pati një dakordsi finale, çka do të thotë se sot në orën 16 do të ketë një tjetër mbledhje ku do të shqyrtohet heqja e imunitetit të deputetit që vijon ta gëzojë në fakt zoti Arben Ahmetaj. Fill pas heqjes së imunitetit do të vendoset gjithçka pastaj në seancën parlamentare të ditës së enjte. Ka pasur një sër komentesh edhe debatesh ditën e djeshme mes deputetëve të opozitës dhe majorancës. Shihni në plan të parë zoti Gazmend Bardhi ka qenë një zë i fortë në fakt i cili ka bërë oponencë gjatë kësaj mbledhje, ndërsa ti si më të heshtur kanë qenë tek Partia Socialiste, pavarësisht faktit se sot do të vendoset gjithçka për zotin Arben Ahmetaj. Siç u thash, Ahmetaj është jashtë vendit. Ky është një lajm i konfirmuar nga avokatët e tij ditën e djeshme në këtë komision, në këtë mbledhje që është zhvilluar ku në fakt në mbledhjen e Këshillit të Mandateve prezent ka qenë edhe kreu i SPAK zoti Altin Dumani. Dumani të cilit ju drejtuan disa pyetje dhe tha se janë sekrete hetimore dhe nuk është se kishte në plan ti përgjigjej diçka e konkrete sa i takon zotit Arben Ahmetaj, veç dosjes që është dorëzuar për ish zëvendës kryeministrin dhe ish ministrin e financave. Kjo është ideja pra për një përmbledhje sa i takon asaj që ka ndodhur dje dhe që pritet të ndodhë sot. Ndërsa një çështje krejt tjetër, por që përsëri ka lidhje me Partinë Socialiste, është ajo ish kryetari të Bashkisë së Durrësit, zoti Vangjush Dako, i cili i arrestuar për shpërdorim detyre në dy raste, do të dalë përballë gjykatës së apelit të posaçëm në 18 korrik në orën 10. Unë kam në këtë çast një lidhje direkte kolegun Eni Ferhati, i cili do të na jap më tepër detaje sa i takon kësaj seance për zotin Dako. Eni, të përshëndes. Përshëndetje Sidorela, atëherë Vangjush Dako është arrestuar më datën 6 qershor me kërkesë të SPAK dhe vendim të gjykatës së posaçme për akuzën e shpërdorimit të detyrës në dy raste, atë të abuzimit me lejen e ndërtimit të një pallati të dëmtuar nga tërmeti i fort i vitit 2019, por dhe lidhur me një tender për rehabilitimin e vijës bregdetare në vitin 2015, një procedurë kjo prokurimi e nxjerrë me probleme edhe nga kontrolli i lartë i shtetit. Shorti në fakt ka caktuar si gjyqtare të gjykatës së posaçme të apelit që do të shqyrtojë kërkesën e Vangjush Dakos, gjyqtarin Daniela Shirka. Zoti Dako vijon të mbrohet nga avokati Petrit Ismaili, i cili ka dorëzuar dhe ankimin ku kërkon një masë më të butë sigurie, se sa ajo e arrestit me burg duke nisur nga arrestin në shtëpi, nga detyrimi për të paraqitur, apo lirimi me garanci pasurore, pasi si pas avokatit të Vangjush Dakos, masa e arrestit me burg është një masë ekstreme në raport me rrezikshmërinë që ka vetë zoti Dako, kur të dyja episodet për të cilat ai akuzohet kanë relativisht shumë vite që kanë ndodhur dhe nuk ka asnjë rrezik që Vangjush Dako të rrezikoj provat apo të ketë një rrezik që ai të largohet jashtë vendit për t'u shmangur hetimit. Megjithatë do të jetë gjykata e posaçme ajo që do të vendosë nëse do të pranohet apo jo kjo kërkesë, apo nëse lihet në fuqi vendimi i arrestit me burg, zoti Dako i mbetet vetëm gjykata e lartë shpresa e fundit për të kërkuar me anë të një rekursi një masë më të butë sigurie. Vetë zoti Dako në fakt nuk i ka pranuar akuzat kur u zhvillua seanca në shkallën e parë, duke e cilësuar deri diku absurde dhe mënyrën se si prokuroria e posaçme ka zhvilluar hetimin dhe ka parashtruar faktet penale për të cilat pretendohet dhe është marrë kjo masë sigurie nga prokurori SPAK Sotir Klapi. Në fakt nuk jam rrezik për t'u larguar jashtë vendit, thot zoti Vangjush Dako dhe grupi i tij avokatëve, por jashtë vendit është zoti Arben Ahmetaj, ë? Kalojmë pak tek çështja tjetër, Eni. E konfirmuar nga avokatët e tij, zoti Ligori konkretisht, se ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, për të cilin SPAK kërkon heqjen e imunitetit për të arrestuar, është jashtë vendit. A ka informacione, Eni, se ku ndodhet Arben Ahmetaj dhe nëse është larguar për t'u rikthyer në një moment të caktuar apo është larguar për të mos u rikthyer e për të mos u arrestuar, për t'i shpëtuar drejtësisë? Po, Sidorela, ditën e djeshme është bërë me dije zyrtarisht në komisionin
e kuvendit që zotja Ameta është larguar nga territori shqiptar, pra nuk gjendej në atë moment, shprehur avokati i tij Enrik Grigori. Avokati i cili në fakt për Euronews Albania ditën e hënë kur dhe u bë publik lajmi para ditën e asaj dite, pranoi që zotja Ameta i për momentin ndodhet në Shqipëri. Tashmë pikpyetja është nëse zotja Ameta është larguar ditën e premte të javës së kaluar me datën 7 korrik, kur dhe prokuroria e posaçme ka hartuar kërkesën për t'ia dërguar kuvendit çka do të, në rast se është larguar pra më datë 7 ditën e premte, do të ngrinte dyshimet për një dekonspirim të mundshëm pikërisht të informacionit që SPAK do të kërkonte arrestimin e zotit Ahmetaj, apo ky i fundit është larguar ditën e hënë, kur dhe u bë publik lajmi dhe ku sipas informacioneve dhe avokatëve të zotit Ahmetaj, ai ka qenë në Shqipëri dhe është konsultuar pikërisht me këta të fundit me dosjen voluminoze hetimore të prokurisë së posaçme rreth 400 faqe. Nga ana tjetër, ka patur disa informacione që zoti Ahmetaj disponon dhe një pasaportë rumune, ka patur informacione që ai është larguar nga territori shqiptar nëpërmjet pikës së kalimit kufitar të KKV-s. Askush si Dorela më lejo të them që nuk guxon të futet në sistemin Teams, i cili do të jepte një informacion tepër të saktë dhe konkret se nga kush pikë e kalimit kufitar është larguar zoti Ahmetaj dhe mbi të gjitha në çfarë date dhe në çfarë dite. Ditën kur prokuroria e posaçme hartoi shkresën ku do të kërkonte kuvendit që ai të arrestohej dhe këtu automatikisht lindin dyshime për një dekonspirim të mundshëm, apo ditën e hënë kur u bë publik lajmi zyrtarisht edhe nga SPAK dhe zoti Ahmetaj për sa kohë që kishte një mundësi që të largohej deri në mbledhjen e Këshillit të kuvendit apo miratimin në rast se kolegët e tij do të jepin pëlqimin për arrestimin e tij dhe kontrollin personal e të banesës. Por nga ana tjetër, zyrtarisht prokuroria e posaçme refuzon që të japë përgjigje se nga ku pikë kalimit kufitar apo se si është larguar Arben Ahmetaj nga Shqipëria. Ka patur aludime që ai është edhe në një vend shumë të largët si Kanadaja, me gjitha to këto mbeten vetëm në kuadrin e spekulimeve, pasi askush zyrtarisht nuk e vërteton dot që ai është në Kanada. Se aktualisht shteta si Arben Ahmetaj ndodhet. Dhe diçka për të mos u zgjatur si Dorela, një tjetër element, sipas mendimit tim, që mund të tregoj më shumë në rast se do donim të jepni përgjigje pyetjes që ju më drejtuat pak më parë, nëse zoti Ahmetaj është larguar përgjithmonë apo mund të rikthehet dhe të përballet me drejtsinë. Një element i cili mund t'jap një përgjigje për këtë pyetje është fakti nëse ai është larguar me bashkëtuesen aktuale dhe fëmijën e mitur që ata kanë, apo është larguar i vetëm nga territori shqiptar. Megjithatë, këto mbeten pikpyetje që normalisht në të gjithë të kakofoni informacioni, por dhe me gjithë ngjarje e cila përbën interes publik absolutisht, duhet të jetë prokuroria e posaçme ajo që duhet të japë një reagim zyrtar pikërisht mbi këtë çështje, për sa kohë që ka një interesim të madh edhe nga mediat. Nga ana tjetër, avokatët e zotit Ahmetaj nuk kanë pranuar, qoftë ditën e djeshme komision, qoftë edhe pyetjeve tona gjatë ditës sotme, se ku ndodhet klienti i tyre, kjo ndoshta edhe në kuadër të sekretit profesional të tyre për të mbrojtur klientin, për të cilin ditën e sotme do të kërkojnë që ai të mos arrestohet gjatë mbledhjes së radhës në komisionin e mandateve. Eni, nga informacionet, drejtori antimafias italiane, Maurizio Vallone, ka mbërritur të martën në Shqipëri për një vizitë dyditore. A ka një arsye konkrete pse kjo vizitë e tia, apo është një procedurë që zhvillohet në kuadër të takimeve mes institucioneve të dy shteteve? Në fakt, Sidorella ka qenë një vizitë e parashikuar kjo e drejtorit antimafias italiane, zotit Vallone në Shqipëri, cili aktualisht ne flasim, ndodhet në godinën e prokurorisë së posaçme, por ndodhet në katin e tretë, atje ku ushtrojnë funksionin agjentët e byrosë kombëtare të hetimit. Dhe aktualisht zoti Vallone po zhvillon një takim kokë më kokë me drejtuesin e byrosë kombëtare në Shqipëri, Aida Hajna, i lidhur me formën e bashkëpunimit që këta dy institucione, pra Drejtoria Antimafias Italiane dhe Byroja Kombëtare e Hetimit në ndërtimin e SPAK, do të vijojnë të kenë bashkëpunime dhe operacione të përbashkëta apo grupe të përbashkëta hetimore. Duat kujtoj faktin që zoti Vallone është një nga zërat më kritik, do të thoja, apo më aktiv sa i takon mafias shqiptare, dhe nuk kanë qenë të pakta deklaratat e tij pikërisht me grupet shqiptare, ku ai është shprehur që mafia shqiptare punon me mafian kalabreze, Ndrangheta, dhe më tepër ai gjithashtu ka vendosur një thek se mafia shqiptare ka marrë nën kontraktim nga mafia kalabreze menaxhimin e trafikut të drogës me linja nga vend origjina e kokainës, siç janë vendet e Amerikës Latine, me shpërndarje në të gjithë Europën, por edhe më gjërë.
Zoti Valone do të qëndrojë edhe gjatë ditës së sotme në Shqipëri për të zhvilluar disa takime të tjera, ndoshta me zyrtar të tjerë të lartë të agjensive lizbatuese në vend, e më pas do të largohet nga Shqipëria, por patjetër që e vendosur kjo në një kontekst ku institucionet e reja të Shqipërisë po punojnë fort dhe kanë goditur disa grupe të forta të trafikimit të lëndëve narkotike, patjetër që vizita e zotit Valone mund të jetë një vizit falënderimi, por mund të kemi edhe dosje të tjera shumë të rëndësishme që po hetohen, me sa duket mes dy vendeve, pasi evidencat nuk kanë munguar nga burgjimet e autoriteteve italiane, të cilat kanë treguar që politika dhe krimi organizuar në Shqipëri, jo në pak raste, janë bashkëpunëtor. Është folur për pastrim parash në shuma të mëdha, deri në 18 milion euro të mafias shqiptare që u tentuan të pastrohen në Shqipëri, por që u zbuluan nga SPAK dhe për këtë në kërkim ndërkombëtar vijon të jetë biznesmeni i njohur Rezar Taçi, apo një dosje tjetër penale që po hetohet nga prokuroria e posaçme, ku antarët e Ndraghetat kanë folur për lidhje të forta politike në Shqipëri deri tek lejet e ndërtimit dhe se si ata mund të investonin miliona euro në këtë industri gjithmonë në rritje në Tiranë, por jo vetëm në kryeqytet, por në gjithë Shqipërinë. Eni, e fundit, përpara se të falenderoj se do kaloj në një temë tjetër, disi i ashpër, i rrept apo brenda kostumet që mban veshur Altin Dumani ditën e djeshme në mbledhje kur nuk pranoi të jap asnjë detaj tjetër përveç atyre që janë në dosje, janë sekrete hetimore dhe nuk shtoi asgjë tjetër. Në fakt, unë personalisht e kam pritur një sjellje të tillë të kreut të SPAK zotit Altin Dumani, duke njohur, po themi, edhe karakterin e tij nga afër, i cili mund të etiketohet si një njeri i hekur, po themi, apo pa dashur ta deprojë ndoshta edhe pak i sert në raport me qëndrimin apo komunikimin e ftohtë që në përgjithësi ai ka me të gjithë faktorët apo kolegët e tjerë me radhë. Megjithatë, ditën e djeshme po ta analizojmë sjelljen e zotit Dumani, ka si një sjellje tepër korrekte dhe që në fillim të paraqitjes së tij për herë të parë në kuvent me një kërkesë të tillë ekstreme për arrestimin e një deputeti apo ish zyrtari të lartë, zoti Dumani ka folur edhe me gjuhën e simbolikave, mjafton t'ju kujtoj faktin që në momentin e parë që ai zbriti nga makina e tij eskorta e cila e shoqëroi drejt dyerve të kuventit, krahas dosjes hetimore, zoti Dumani u kujdes që në duart e tij të mbante edhe kushtetutën e Republikës së Shqipërisë për të përçuar, besoi unë, një mesazh të qartë që prokuroria e posaçme bazohet vetëm tek kushtetuta e Shqipërisë dhe asnjë faktor tjetër, qoftë ai i jashtëm, i brendshëm apo ndërkombëtar. Në fakt, u bëri përshtypje ky detaj i kushtetutës sepse u treguai kujdesshëm që të kapej edhe nga gazetarët edhe kamerat që ishin prezente, se pati një moment pra që ndaloi tek dera, fliste me 2-3 persona dhe e ekspozonte gjatë gjithë kohës kushtetutën në duart e tij si për të tërhequr vëmendje që ju të gjithë ta shihnit. Pikërisht ndaj dhe unë e cilësova që zoti Dumani foli edhe me gjuhën e trupit, mori disa sekonda kohë për të komunikuar me stafin e tij të sigurisë dhe aty u kujdes që teksa priste kolegen e tij, prokuroren Manjola Gajana, që ti bashkohej në shkallët e kuvendit, të ekspozonte edhe kushtetutën e Shqipërisë për të përçuar një mesazh të qartë që vetëm flamuri kuqezi dhe kushtetuta, ligji më kryesor i shtetit, është prioriteti i prokurorisë së posaçme, ndërsa sa i takon pyetjeve politike dhe tentativave të deputetëve kryesisht të opozitës për të nxjerrë diçka më tepër, nëse SPAK po heton edhe personat e tjerë krahas Altin Dumani, në krahas Arben Ametaj të ndjes, zoti Dumani në mënyrë kategorike u refuzua duke mos dhënë asnjë indicie lidhur me hetime të tjera penale që prokuroria e posaçme po zhvillon në kuadër të mega aferës së inceneratorëve. Falenderoj shumë Eni për gjithë në fakt temat për cilat folëm bashkë, po konkretisht për atë të zotit Arben Ahmeta që duket se është çështja kryesore e ditëve të fundit. Faleminderit. Mirë, ne do të shkojmë për pak çaste në një moment të dytë edhe në Komisionin e Ligjeve ku debatet kanë qenë forta, por fillimisht do ndalemi në një situatë krejt tjetër. Duket se një nga lajmet që po flitet më tepër në fakt në Europë dhe jo vetëm është rritja e pakuptueshme e temperaturave dhe duket se do të jetë një javë tetë e nxehtë. Kam në një lidhje direkte Akil Osmanin nga Meto Alb. Osmani, të përshëndes. Pse një rritje e tillë e pakuptimt sa zgjat dhe nga çfarë na vjen? Përshëndetje. Në fakt territori shqiptar dhe rajoni Ballkani parashikohet që duke filluar nga dita e sotme dhe të paktën për 10 ditë jetë në dominimin e varëve të nxehtit. Janë ato të cilat po prekin pothuajse gjithë Europën jugore, duke bërë që të kemi një rritje të ndjeshme të temperaturave të ajit.
jo vetëm në teritorin shqiptar, por po ashtu dhe në gatishullin iberik, Spanja, Portugalia, jugu Italia, Sicilia, pjesa më e madhe e rajonit të Ballkanit do të kenë temperatura mjaft të larta, deri në 10 gradë më të larta se vlerat normale. Teritori shqiptar parashikohet që gjatë ditës së njëjtë dhe ditës së premte të regjistrojë temperatura edhe në 41 apo në një zonë izoluar e qarkut të Beratit, si qyteti Kosovës, regjistrojnë temperatura edhe në 42 gradë Celsius. Në fakt janë temperatura deri në 10 gradë më të larta se vlerat normale për sa i përket muajit korik. Por jo vetëm vlerat maksimale, edhe vlerat minimale do të kenë një ritje të ndjeshme të tyre, duke bërë që në orët e para të mëngjesit në zonat malore të kemi temperatura edhe në 20 gradë Celsius, ndërsa për gjatë ushtrisë perëndimore parashikohet të kemi nga 22 deri në 27 gradë Celsius. Do të kemi temperatura të larta në orët e para të mëngjesit dhe gjatë mesditës. Për sa i përket kushteve të motit, do të kemi mot me diell, ata të cilët do të rezervojnë bregdeti do të kenë intervale të gjata me qellime, jo vetëm gjatë paraditeve, por edhe pasditeve do të jenë dominimin e qellimeve, kalime të pakta të vranësirave në zonat malore gjatë pasditeve, por nuk pritet rreshje. Për sa i përket zonave bregdetare, parashikohet të jenë disi më të freskëta, do të kenë temperatura të ajë rreth vlerave 37 apo 38 gradë Celsius, mbeten të larta për zonat bregdetare, por janë disi më komode se sa qytetet e zonës së ulët, duke përfshirë edhe Tiranën, pasi pritet të kemi temperatura në 40 gradë Celsius gjatë ditës së premte. E kuptoj. Më shpjego vetëm një detaj kryesor. Sa zjat, kur thua 10 ditët e ardhshme, a do të kemi më pas një verë të freskët apo do të jetë temperaturat normale siç kemi mësuar gjithmonë në Shqipëri? Dhe ndër të tjera, cilat janë zonat përveç Shqipërisë që do të mbulohen nga kjo valë e nxehtë? Për sa i përket territorit shqiptar, kur themi për 10 ditë, duke filluar nga dita e sot me të paktën deri rreth datës 22, pritet të kemi këto temperatura të cilat do të jenë të larta dhe shumë të larta, ditë të cilat do të kemi temperatura në 39 apo 40 gradë Celsius, do të ketë edhe ditë duke ardhur ditëve të fundit, do të kemi degradim të valës së të nxehtë, çka do të bëjë që të zbresin temperaturat e ajrit dhe vlerave 36 apo 37 gradë Celsius. Themi largimi kësaj do të kthehemi pranë vlerave normale të për sa i përket muajit korik. Rreth vlerave 33-34 gradë Celsius në orët e mesditës. Zonat të cilat do të jenë më të prekura për sa i përket territorit shqiptar nga këto temperatura të larta, mbetet qarku i Beratit, Elbasani, Gjirokastra, të cilat do të regjistrojnë dhe temperaturat më të larta. Po ashtu, edhe qytetet si Fieri, Tirana, por po ashtu dhe Shkodra do të regjistrojnë temperatura dhe vlerave 40 gradë Celsius. Bregdeti mbetet në temperatura 37-38 gradë Celsius. Nëse në farsim për zonat malore, pritet i kemi temperatura të ajit mbi 34 apo 35 gradë Celsius, për jashtim të bën qyteti Kusit, do të regjistoj vlera edhe shumë pranë 20 gradë Celsius. Pra do të kemi një javë cila do të jetë nxehtë. Do doja të theksoja faktin që këto temperatura janë temperatura të matura në hije. Në qoftë se ne do qëndrojmë në diell, ato do të ndjehen akoma edhe më të larta. Kështu që është mirë të evitojmë lëvizjet e panevojshme në ambientet të zhveshura. Nëse flasim për vendet e rajonit, parashikohet që edhe ato të jenë në dominimin e kësaj vale të nxehtë për të paktën 10 ditë. Zonat të cilat të pritet të majë dhe temperaturat më të larta janë Sicilia, Sardenja, po ashtu dhe jugu Italis, pritet të jenë këto piku dhe zona e më nxehtë e kësaj vale të nxehti që ka prekur, po thuaj se gjithë pelgun e mesdhëut, pasi edhe Spanja, po përjeton temperatura mjaft të larta, dhe jugu i saj do të ketë temperaturat të cilat do të kalojnë edhe 40 gradë Celsius. Pra do të kemi një javë e cila do të jetë mjaft e nxehtë për sa i përket Europës jugore, ndryshe është shfaqjet e Europa veriore, lindore të cilat janë me temperatura disi më të freskëta, me pra mesazhi është kush është pushim dhe ka mundësi në fundjavë të drejtohet bregdetit sepse temperatura do të jenë teje të larta. Faleminderit shumë Osmani, është gjithmonë kënaqësi. Falendej, Francia Shejmia. Mirë, do të shkojmë vetëm për pak minuta, shumë shkurt, në Komisionin e Ligjeve, ku duket se ka pasur jo pak debate dhe deputetët po i drejtojnë pyetjet për kace ministres së shëndetësisë, Gerta Manastirliu, sa i takon kultivimit të kanabisit mjekësore. Dëgjojmë pak bashkë. Deri tek cilësia e produkteve dhe nënprodukteve, të cilët do të verifikohen në laborator të certifikuar dhe të akredituara në bazë të udhëzimeve për kace të ministrave të linjës së shëndetësisë dhe të bujqësisë për aspektet që i përkasin kanabisit mjekësor dhe atij industrial. Tani për sa i përket rekomandimeve të Bashkimit Evropian, të delegacionit evropian. Ne kemi patur komunikim të përhershëm me ta dhe do doja që të thoja se edhe ditët e fundit ata na kanë vijuar të na në mbështesin fakt, dhe unë do ta konsideroja mbështetje,
Përsa i përket rekomandimeve për të përmirësuar edhe aspekte të cilat ne në fakt i kemi patur të përfshira në ligj, por tashmë mundet dhe të rishikojmë dhe në fakt edhe komisionet mundet që të na mbështesin edhe më shumë dhe sigurisht jemi të hapur edhe për të diskutuar aspekte të neneve të përcaktuara në këtë ligj që përforcojnë pikërisht dhe garantojnë qëllimin e përbashkët që ne kemi për të kontrolluar këtë veprimtari. Dhe Bashkimi Evropian ka sjell komente që i përkasin qoftë komenteve horizontale, pra atyre të përgjithshme, për sa i përket futjes së mëtejshme të masave mbrojtëse për sa i përket rolit të policisë shtetit dhe agjensive të tjera, dhe në fakt ne jemi të gatshëm që t'i rishikojmë dhe të mundemi pra që t'i përmbledhim në një nen specifik për të siguruar edhe këtë reflektim të komenteve tyre brenda dispozitave ligjore, dhe komente specifike të cilat i përkasin nga komentit dhe që me të drejtë zotit Qevalia e ngriti procesit të shqyrtimit të punonjësve, si do të bëhet praktikisht, dhe që ne kemi vendosur që me një akt në ligjor të ministrave respektiv do të kemi kushtet e përgjithshme dhe specifike për sa i përket pasërtisë figurës dhe gjithë elementëve që kanë të bëjnë me të integritetit punonjësve që do të punësohen në këtë agjenci, dhe këtu është kërkuar nga Bashkimi Evropian që të ketë edhe më shumë detajet parashikuara në këtë projekt ligj, dhe gjithashtu sa i përket përfaqësuesit, për shembull, një ndër komentet ka qenë përfaqësuesi i Ministrisë Brendshme në Komisionin e Dhënies Licencave. Në fakt ne e kemi vendosur. E kemi këtu të parashikuar, është këtu. Jo, po vazhdoj, nuk është se ka kaq. Më pas, përcaktimet për sa i përkasin transferimeve të licencave, të cilat janë, thot Bashkimi Evropian, po aq të ndjeshme, ndaj duhet që të specifikohen dhe të rivlerësohen pra në shkrimin e nenit përkatës, dhe elementet të tjerë që kanë të bëjnë me regjistrin kombëtar të subjekteve të licencuara dhe ato element që kanë të bëjnë me laboratorët e certifikuar. Pra, dhe të tjera rekomandime. Pra janë të gjitha rekomandime të cilat në fund të fundit e përmirësojnë këtë ligj. Dhe qëllimi i Unë Përbashkët edhe i Bashkimit Evropian është ne të na mbështesë të ndërtojmë një legjislacion i cili të ketë të gjitha ato normime, rregullore, dispozita, të cilat këtë ligj garantojnë për nga pikpamja e zbatueshmërisë së tij në territor dhe lën zero hapësira për keq interpretime apo abuzime. Dhe unë besoj që kjo është ajo që ne të gjithë së bashku duhet të përpiqemi. Se patjetër që grupi punës që ka punuar në këtë ligj, që është nga të gjithë institucionet tona, të gjithë palët të cilat kanë shprehur rekomandimet dhe sugjerimet, dhe gjithkoha që është dashur për hartimin e këtij ligji, pra nuk është një ligj që ka ardhur për 3 muaj në kuvend, po ka që nga 2020 që punohet, konsultohet, merren praktikat më të mira ndërkombëtare, merret eksperjenca më e mirë ndërkombëtare, merren edhe ato mësime të mësuara nga vende të cilët, si Maqedonia e Veriut për shembull, që e la të pa kufizuar numrin e licencave, që nuk vendosi hapësirat përcaktuara, që nuk vendosi detaje në raport me eksportin, edhe apo kompanitë të cilat duhet kishin GMP-në e Bashkimit Evropian për të eksportuar, dhe kështu që edhe eksportet ndonjëherë, jo ndonjëherë, por në fillimet e tyre ju s'ka duan, sepse nuk arrinin të eksportonin dot për arsye të mos vendoses GMP-së europiane në aspektet e legjislacionit. Mirë, ndoqim për pak çaste edhe fjalën e zonjës Ogerta Marasterliu, teksa në vijim të programit do të ndalemi më gjërë se pse në fakt zoti Albin Kurti u tërhoq, ashtu siç flasin të gjithë mediat, duke pasur parasysh vendimin që ai mori. Në këtë material që do ndjekim shumë shkurt, do të shohim edhe arsyen që vet Kurti ka dhënë lidhur me këtë fakt. Zëvendëskryeministri Beslimi ka arritur një dakordim me emisorin e Bashkimit Evropian Llajçak për këto pika. E para, qeveria e Kosovës e shpall publikisht gatishmërinë e saj për të punuar në drejtim të deeskalimit të situatës, si dhe për të mos ndërmarrë hapat që mund të eskalojnë situatën në veri të vendit tonë. Kjo gjë nënkupton edhe reduktimin e menjëhershëm të 1/4 të policëve që gjenden brenda ndërtesave komunale apo në afërsitë të tyre. Pra 25% të policëve do zhvendosen diku tjetër, në po ato komuna, dhe do të vazhdojnë detyrën atje ku ka më shumë nevojë për ta, meqense konsiderojmë se pranë ndërtesave komunale situata tash e dyjavë është krahasimisht shumë më e qetë. E dyta, policia e Kosovës në varësi të rrethonave bashkë me Euleksin dhe Këforin
do ta vlerësojnë gjendjen e sigurisë me synimin që eventualisht të shihen mundësi për zvoglim të mëtejshëm të pranisë policore në ndërtesat komunale apo në afërsitë të tyre. Kjo ishte kërkesa jona që nga fillimi, duke qenë se sundimin e ligjit dhe qetësin e sigurin i shohim si interes i përbashkët i gjithë botës. E treta, Qeveria e Kosovës do të bëjë një deklaratë publike ku mbështet mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme në ato komunë. Kjo do të ndodhë pas stinës së verës dhe natyrisht në përputhje të plot me kuadrin ligjor. Ne me këtë rast kemi shprehur përkushtimin ton që të sigurohet baza nevojshme ligjore për të mundësuar organizimin e zgjedhjeve të parakoshme komunale. Për ne, si Qeveria e Kosovës, ka qenë gjithmonë dhe vazhdon të jetë me rëndësi që qytetarët e Republikës, kudo që ata janë, pa dallim të kenë përfaqësim lokal që i përfaqëson siç duhet. Por për të arritur këtë gjë, është domosdoshme të krijohet ambienti i cili e mundëson fushatën e mirëfillt, pluralizmin politik, pjesëmarrjen e komuniteteve lokale dhe që garanton paprekshmërinë e votës. Në këtë kontekst duhet të interpretohet edhe rëndësia që qeveria jonë jep sundimit të ligjit në secilën pjesë të vendit. Nuk mund të bëjmë kompromis me sundimin e ligjit, sepse ajo do të cënonte rëndë demokraci. Ligji mbi politikën është definicioni adekuat i demokracisë në kontekstin tonë aktual. Dhe së katërti, pika e fundit të dakordimit në Bratislavë ka të bëjmë me ftesën që Bashkimi Evropian do të dërgoj për të dy kryenegociatorët. Këta do të ftohen në Bruxelles që të finalizojmë planin e sekuencimit apo të ndryshe tabelën e implementimit për marrëveshjen për rrugën drejt normalizimit marrëdhënieve. Pas finalizimit të planit të sekuencimit do të fillojë menjëherë zbatimi i të gjitha neneve të marrëveshjes. Ka qenë fjala e Albin Kurtit, ku ka shpjeguar arsyet se pse po bën këtë tërheqje dhe shpjegon 4 pika të rëna dakord në Bratislavë, ku padyshim lajmi kryesor janë 2 zgjedhjet që do të mbahen pas verës, pra në vjesht, dhe do të ketë një ulje të numrit të policëve në zonat e veriut të Kosovës. Shumë shkurt do ndalemi në një hapësirë publicitare, do kthehemi përsëri bashkë, do të flasim për çështjen e Arben Ahmetaj, drejtësia në Shqipëri, SPAK-u, Kosova dhe jo vetëm me ish prokurorin zotin Shkëlqim Ajdari. Pas pak.
Mirë, jemi përsëri bashkë, siç u thash më herët, jam në këtë çast në studio me ish prokurorin, zotin Shkëlqim Ajdari, i cili në fakt ka qenë e vështirë muajt e fundit të sigurojmë një intervistë bashkë. Nuk e di pse gjithë kjo heshtje e juaja. Sepse disa muaj para zgjedhjeve të 14 majit bizituam studio dhe thash që ne do flasim mas 14 majit. Kjo është vërtet, në fakt. Dhe mas 14 majit kemi për çfarë të flasim, se ka zhvillimin e gjitha ato çështje për të cilët mund t'i japim në opinion e juristët, konstitucionalistët, prokurorët. Dhe ju thatë që pas 14 majit do ketë lëvizje drejtësia, po pra se unë flasë për zhvillimet e drejtësis, dua një koment nga ana juaj për atë që për para se të bëshim gati në studio për ndishtnim. Mbledhja e qeverisë së Kosovës, Albin Kurti, që i shpjegon të gjithë ministrave të kabinetit të tij arsyet e tërheqjes nga vendimi që kishte marrë, zgjedhje në vjeshtë në Kosovë, ulje e numrit të policëve në veri edhe vendimet të tjera drejt dialogut e të tjerë me radhë. Pse Albin Kurti vendos të tërhiqet në një moment të caktuar? Unë, si të verira, sa po vi nga një ceremoni mortore, që dhe me thënë është bërë e njohër për gjithë opinionin publik, kemi për cilë Agim Radën, një artist, një skulptor i jashtëzakonshëm, si parë dhe pas 90-s, një bohem në artin që i bëri, antikonformist, dhe gjatë varrimit, një miku im, profesor doktor Recep Uga, më tha që politikanët tha ndahen në dy kategori. Politikanët tha që shohin të tashmen dhe të shkuarën tha, janë shumica politikanëve, kryesisht për Ballkanin po flisnim, ndërsa ato që i parashikojnë dhe punojnë për tani janë burra shtetit. Unë po guxoj të them që zoti Kurti është politikan, jo burrë shteti. Në intervistë që kam dhënë dje në televizion tjetër, kam thënë që qeveria e Kosovës me Kurtin pa Kurtin, qytezave serbe, siç i parashikoi dhe zoti Clinton dhe i quajti, takimin e tre korrikut, duhet të krijojnë të gjitha kushtet për të pas autonomi maksimale. Dhe kjo do ndodhi, dhe Kurti këtë e di mirë që do ndodhi. Sepse ato që e bën të shtet dhe parimet mbi bazën e cilës u ndërtu ky shtet do të funksionojnë për pjesën tjetër që janë pakistanë tashmë në Kosovë, që janë serbët. Dhe ne serbëve përveç hapësirave territoriale që nuk duhet lëvizin, që janë territori paprekshëm i Kosovës, qytezave serbëve duhet i japin autonomi absolute. Që nga zgjedhjet, që kuptohet që ata fitohen nga profesorët e komunitetit serb, që nga administrata, policia, gjyqësori dhe gjithçka tjetër. Por me kushtin që si zoti Kurti ose qeveri tjetër, ne duhet ta kondicionojmë luginën e përsheves me të drejta, se atje është pakisë shqiptare. Po. Ne ju japim të drejtat maksimale. Na japin ata. Që sigurojnë konventa ndërkombëtare që rregullojnë problemet që kanë pakisët në shtete nacionale, ato të na japin përsheves. Dhe do Albin Kurti, s'do Albin Kurti, ose kush do vi kryeministë, këto gjëra do ndodhin. Kjo është e sigurt. Shikoni, ju bëri habit të shihnit një lloj, nuk do të thoja refuzimi apo lënjesin në WhatsApp, siç tha Edi Rama, po që nuk dënjojt ata konte, edhe pse Rama ishte pak metra larg zyrës së tij në Prishtinë. Shikoni, unë jam i bindur që, dhe me thënë, po guxoj ta them për herë të parë tuk e ju, unë nuk merr me politikë, ju e dini, po që e për fol për në fushën e drejtësisë, korrupsionit, për atë kam punuar 25-30 vjet. Por gjithçka është regji, domethënë, edhe mos takimi i zotit Rama, edhe kjo shpallje më njëherë e zgjedhjeve. Edhe sjellja që paska bërë zoti Kurti, domethënë me veri, unë paska qenë funksion zgjedhjeve. Unë e di që në Kosovë ka shumë njerëz që e studiojnë Kosovën, po unë edhe unë me Kosovën kam marrëdhënie shpirtërore. Dhe këtu do jemi. Megjithëse shumica e analistëve në Kosovë dhe në Shqipëri mendojnë se zoti Kurti do t'i fitojë zgjedhjet në shtator, zoti Kurti nuk do t'i fitojë zgjedhjet në Kosovë. Dhe mbasi nuk fiton në veri, po thua. Zgjedhjet nuk do t'i fitojë në kuptimin siç do me thonë, mendon zoti Kurti. Atje do të bëhen zgjedhje, kuptohet se kush fiton, pa diskutim, sepse dihet shumica, majoranca, e tjere, e tjere. Dhe nuk zgjati më shumë si 24 orë nga e që kam thonë dje. Që atje do të thehet legitimiteti, sepse ato që kanë kriju, nuk e kemi kriju në Kosovën, si dorel. Ne kemi derdë gjak për Kosovën.
100, 150 vjet, 200 vjet. Dhe Kosova, ku klikohet, thuhet që u çliru nga NATO, u çliru nga vendet demokratike. Është investim i madh. Dhe ato, do më thënë që e kanë investuar Kosovën, miq Shqipëris, me nkryje shtetet bashkuarat e Amerikës, e kanë totalisht situatën në kontrol. Këto politikanët tanë, jo vetëm Kurti, po dhe politikanë tjerë, se është dhe vap tani, këto i duket hija e mëngjesit më e madhe se ç'është. Por ato që u theqin botën në gjeopolitikë, ata i kanë gjërat avash avash, nuk i kanë me nxitim. Kështu që unë e shoh perspektivën e veriut të Kosovës të ndritur, absolutisht. Detyra e Albin Kurtit dhe gjithë politikës kosovare është të bëhet njësh dhe këtej të bëjnë gjithë tolerimet e mundshme për komunitetin serb dhe për ato komuna me majorancë serbe për të pas ato të drejta, për të mos rënë në provokimin e shtetit serb. Por ndërkohë të shtrojnë të ezën e bizetimeve edhe gjithë problematikën që na ka lugina e Preshevës, në të cilën shqiptar nga Presheva që janë jashtë shtetit i hiqet e drejta për të votuar, nuk legjitimohen për të ndërtuar. Po pra, të drejta për abarta, po pas kërkohet këtë, kërkohet dëmbi. Dhe nëse do, kush do ta kondicionoj që gjithë lirit dhe drejtat në kuadrë të asociacionit që kërkojnë për komunën serbe, ta barazojnë dhe me, edhe me, me pjesën e Preshevës, Luginës, atëherë kjo është një lëvizje sa demokratike, aq dhe patriotike dhe aq normale në demokraci. Kritika nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kritika nga Escobar, më të drejtë për drejtë apo themi, një ftohje marrëdhënies me qeverinë, gjithmonë se popujt asnjëherë nuk do ndodhë sepse jemi një me Shqipërinë nga ana e Kurtit, po ashtu Gjermania dhe Franca nisin me sanksionet duke ndërprerë marrëdhëniet në disa fusha të ndryshme. Si e shihni ju pozicionin e Kosovës sot ndërkombëtarisht? Pozicioni i Kosovës ndërkombëtarisht sigurohet nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk varet nga Kurti. Absolutisht. Për momentin varet nga Kurti. Absolutisht varet nga Kurti për momentin dhe ka në dorë ta frenojë integrimin e Shtetit të Kosovës. Mund të krijojë turbullira edhe mund t'i lëjë pak zërave si Migjen Kelmendi ose Nezhbedin Spahiu që duan me ndryshu qendrën e shqiptarisë që është Tirana. Janë minorancë, 5-6%, 10% në territoret tona, sepse historia që mund t'ishte kryeqytet Prizreni, mund t'ishte Shkupi, siç na kanë ardhur punët neve, nuk mund t'jetë më. E kanë zgjedhur shqiptarët kryeqendrën e tyre që është Tirana. Dhe rreth Tiranës duhet rrotullohet e gjithë politika shqiptarisë. Shumë pak sekonda, ta dëgjojmë pak Berishën se është live dhe po flet për Arben Ahmetaj, me cilin do diskutoj edhe me zotin Ajdari, pastaj për Ahmetaj. Dëgjoj pak. Arratisja Arben Ahmetit apo dërgimi i tij në azil nga Edi Rama shënon kulmin e degradimit të organizatës kriminale, por edhe të poshtrimit të shoqërisë shqiptare. Apo dërgimi i tij në azil nga Edi Rama shënon kulmin e degradimit të organizatës kriminale, por edhe të poshtrimit të shoqërisë shqiptare. Ka vepruar si një organizatë mirëfillt kriminale. Kjo faktohet katërcifrisht nga sa vjen më poshtë. 1. Qeveria Rama ka vepruar si një organizatë kriminale sepse antarët e saj në bashkëpunim njëri me tjetrin dhe me vetdije të plot për të hapur rrugën mega aferës së djegësave kanë shkelmuar strategjinë më pashme me trajtimit të mbetjeve të vendit me lënd fill të financuar për hartimin e saj miliona euro nga Bashkimi Evropian dhe kanë kaluar në strategjinë e djegësave me të cilët mund të digjeshin plerat e Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë të marra së bashku. 2. Qeveria shqiptare me nënkryje Edi Ramën ka vepruar si një organizatë kriminale sepse me vendime zyrtare në kundërshtim me ligjet e vendit dhe marrëveshjen stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian ka përjashtuar garën e hapur në prokurimin publik të dy prej djegësave dhe dhënien me koncesion
Mirë, kjo ka qenë komenti i Berishës për zotin Arben Ahmetaj, ku kryesoria ishte Ahmetaj Uarratis, dhe kjo është përgjithësi e shtetit shqiptar dhe e drejtësisë son këtu. Në fakt, ju personalisht, ju bëri përshtypje, lajmi që është jashtë vendit? Duhet të sqarojmë njëherë që shteti shqiptar, prokuroria dhe agjencitë e tjera lisbatuese nuk kanë pasur asnjë mundësi për të parandaluar largimin e Arben Ahmetit. Absolutisht. Flasim për shtet ligjor. Arben Ahmeti ishte nën hetim. Arben Ahmeti ajo ishte politikan, ishte njëri i mençur dhe e dinte që po shkonte drejt penalizimit. A do shkonte me arrest, a do shkonte pa arrest? Kjo është procedura që ka ndërtuar parlamentin e Shqipërisë. Por ishte si shteti shqiptar ishte në drejtën e tij, u thonte jashtë vendit. Absolutisht po. Po ska ikë, jo, po ska ikë, ajo është arratis përfundimisht. Me ç'po duken punët, ai domethën për momentin nuk është në Shqipëri. Edhe ka ikë sepse ka ikë me shton mediat ditën që prokuroria e posaçme ka kërkuar leje parlamentit për të kërkuar arrest në gjykatë për te. Edhe tash logjikisht i bëhet të ketë ikë për këtë gjë. Ju thonë është arratisur pra. Jo, jo, duhet të ketë ikë për këtë gjë po themi. Okay. Megjithëse koha do të tregoj. Por problemi është që të mos bëjmë politik. Që do të thotë që u arratis, e largoje drama, ku diun këta janë gjëra politike unë si komentoj. Teknikisht ti siç e ke sot për deputetët, ti nuk mund të kërkosh në gjykat një masë sigurimi arrest në burg, nëse nuk shkon në parlament që t'i japi leje parlamentit. Ta ndryshojnë ligjin, siç i hoqën të drejtën deputetëve që deri para 10-15 vjetësh nuk mund të fitosh hetim, nuk mund të përgjohesh, nuk mund të grumbullosh prova, nuk mund të ngrihe akuzë, i hoqën, ja hoqën vetes vet. Tani të heqin edhe drejtën që i mbron ligji për kontrollin personal, kontrollin e banesës dhe lejen për arrestim, dhe pastaj do kesh rezultat akoma më të mirë. Heqin imunitetin thua. Të heqin jo imunitetin, të heqin te pjesë të imunitetit që i ka mbet. Sa to në formë mënyrë imunitetin e kanë. Arrestimit ndoshta. Arrestimit, kontrollit dhe të kontrollit personal. Kontrollit banesës, kontrollit. Po kjo ka risk se kod nuk janë majt. Sepse her pas here organet e vjetra, ndoshta tash i besohet, hajde ta diskutojmë, unë më gatshi ta diskutojmë. Ka risk se mund bosh një dobë, mund bëhet pjesë e një vendimi që mund përdoret politikisht nga segmente saktuara drejtësisë. Pra ne e kanë majtë të drejtën e arrestit. A, pra mund përdoret politikisht prokuroria edhe të fusin burg duke qenë deputet. Do të thonë kjo duhet peshu, duhet maturu. A është maturu shoqëria shqiptare që edhe deputetët mos kenë asnjë lloj imuniteti? Pra nuk është pak jo normale që drejtësia ose spaku që mendohet të hetoj dhe të marrë vendime për deputetët të varet nga një vendim që do marrin deputetët lidhur me arrestimin e tyre? Tani kjo është, domethënë, kjo është një privilegj, në thojza që deputetët deri tani e kanë. Okej. Okay. Unë për veten time nuk jam shumë patriot i arrestimeve. Arrestimi si koncept, kështu që e barazojnë arrestimin me fajsinë, është koncept lindor. Nuk është koncept perëndimor pra, demokratik. Pra ju nuk jeni pro faktit që shumë persona politikan po gjykohen të arrestuar? Jo, unë nuk, domethënë, për mua e rëndësishme është që ne të ngrejmë akuza për çdo njeri që merret në procesi penal, aq më shumë për politikanët që kanë akses publik, të ketë prova. Mbi bazat vërteta. Të ketë prova. E para, pastaj masa sigurimit, a ndiqet me arrest në burg, a ndiqet me arrest shtëpie, a ndiqet me dorëzani pasurore. Faza e dytë është pastaj që njeriu në gjykatë të deklarohet fajtor. Edhe në fund fare pastaj masa dënimit për veprat penale janë trondo. Në rastin konkret për shembull zotëria, për ato që akuzohet mund dënohet deri në 12-15 vjet burg. Tash çfarë rëndësi ka e majtë në burg apo u fut në burg masi mbaroi gjyqi mas 6 muajve. Sigurisht rëndësi shumë për masat e sigurimit që duhet i ndjekim arrestin në burg ka krimi organizuar, vrasjet, grabitjet, ngjarjet e rënda, ato duhet ndjek me arrest pa diskutim. Edhe provat se duhet i ndalosh. Patjetër, duhet rëndësi duhet para ndalosh. Po të në rastin e politikanëve, po nuk i ndalove, shikoj çfarë ndodh, largohet. Jo, ka gjë ti le largohet. Bota është e vogël fare. Ai krimi më të madh tash i vetes vet, ai nuk ka akuzë të goris. Ka nëse do vërtetohet që ky njeri është i rratisur jashtë vendit për të mos u përballë me akuzat, s'ka gjë më të turshme. Që një njeri, domethënë ai ka parëgjykuar dhe fajsinë ndaj vetes vet, sepse një njeri që pretendon që është i pafajshëm, rrit dhe përballet me drejtësinë. Aq më shumë një zyrtar i lartë, një zëvendës kryeminist, një personalitet. Jo të marrë rrugë, siç bëri ish prokurori i përgjithshëm Adreti Klalla. Turp i madh. Ne kemi armë të botës, si do rëre me ik, nuk kemi armën e përgjithmonë, ne do ndrojmë dhe jetë, do ikim te Zoti. Por ne s'kina pengesë ligjore për ta bërë këtë gjyq. Ky gjyq mund të bëhet mungesë, Shqipëria gjykon mungesë. Edhe e mbaron punën. Nëse gjithë mbrohet dënohet, vi arresti. Leqë arresti më herë, po u dha arresti, po u marr arresti nga gjykata. Si vendim, po do i shkojnë ndërkombëtarisht duke u fshehur nëpër botë.
Ndërkohë mund vinë të ballafaqohej me një. Ndërkohë do vinë, njëri është dinjitos. O zotëri, unë vi ballafaqoj. Ma provove? Aq më tepër kur ka pasur poste të rëndësishme. Aq më shumë që zëvendës kryeminist, po ky është krimi i madh i zotit Ahmet, nëse ka ikë. Jo pa ajo për cilën akuzohet. Të ikë një njerëz është vetëm planin personal i ashtur. Njeriu duhet përballet. Në çdo lloj pozicioni duhet përballet me drejtësinë. Ju e vlerësoni këtë lëvizje të Spakut për të marrë një vendim të tillë? Po Spaku ne kam thonë që kush krijuar duhet historisë suksesit. Dhe kjo goditja dhe ikja e këtij tregon që Spaku e trimëron akoma më shumë Spakun për të thonë që këto korruptorë të zyrtarë delatojnë dhe frikacak. Na trimërojnë dhe kolegët e nderuar që kemi këtë Spaku. E kam thonë një leadership politik i dobët, normal, demokratik, forcon organat legjislatuese. Ndryshimet që kanë dalë në horizont. Pa. Nga partitë vogla opozitare, po së shpejti ndoshta edhe nga segmente, edhe nga kryeministri Rama do ballafaqohen, një leadership normal dhe një shtet i fortë i bën të njerëz vulnerabël për të qenë gjithkohon në hetim për Shkumburg. Ju dëgjoj me vëmendje teksa vlerësoni punën e Spakut dhe jam kurioz të pyes, cilin konsideroni si sukses të Spakut sot? A është ky urdhër për një arrestim të Ahmetaj, lëvizja më fort që kanë bërë ndonjëherë? Jo, s'ka lidhje, unë me arrestin i qëndroj mendimit që kam. Unë me masat e sigurimit nuk i shoh historisë suksesi. Unë shoh historisë suksesi që derisa shkon. Kjo pamje. Është Altin Dumani, i cili futet në mendjet e brendshme ku do të mbajë mbledhja ditën e dieshme për heqjen e imunitetit të Ahmetaj. Kolegu Eni Ferati kishte kapur një detaj që besoj gjithë gazetarët që kanë qenë aty prezente kuptuan. Jo pa qëllim ka kushtetutën e Shqipërisë në dorë dhe tregon tek gazetarët. Vonohet Enkas atje duke takuar persona tek dera, tek hyrja, por shikoj kur zbret nga makina ka kushtetutën e Shqipërisë si për të treguar që ne po veprojmë në bazë të kësaj. Dhe kur u pyet nga deputetët e opozitës për fakte sa i takon Ahmetaj apo a do të ketë persona të tjerë të qeverisë të cilët do vazhdojnë të hetohen për çështjen e inceneratorëve, tha nuk jap asnjë lloj fakti sepse është çështje në tim dhe ishte i prerë, po themi, me të gjithë deputetët. Shiko, unë zotit Dumani e njof mirë, kam punu 7 vjetë me te, ku kam qenë drejtuesi prokurorisë apelit. E kam pas krahun tim të djathtë. Po? Ju siguroj për një gjë që ajo është kredë ratësi. Dumani është prokuror, është i lindë për prokuror. Dumani nuk lukur me... Nuk ka sjellje për të çu mesazhe në përmjet veshjes, në përmjet simboleve. Kjo së shregji, po thua, si që shte e të kurti. Okay. Absolutisht. Domani është i lindur për prokuror. Sigurisht Domani do ta ketë kushtetutën sepse referencat e para për të kërkuar heqjen e imunitetit do të drejtohesh kushtetutës. Sa ajo ta jep drejtën dhe do vi ta kesh kushtetutën me vete. Edhe ai shkon gjithmonë me armë profesionale. Nuk është Domani nga nuk e ka nevojshëm të bëj show. Jo. Po është prokuror që s'ka për të bëjë asnjë show. Ja këtu do jemi. Nuk ka Domani. Domani di zyrën dhe shtëpinë, familjen e tij. Ato ka shok gjithjetën. E di gjithë Shqipëri këtë pjesë. Jo vetëm unë. Zyra është dashuria e tij, kompjuteri, kushtetuta, kodet, referencat, ndërkombëtare, ushqim në zyrë, në shtëpi pranë familjes vet, me gocën dhe me bashortën. E kam thënë që Dumani do krijojë ekip. Dhe suksesi i Spakut është sepse drejtuesi aktual ka aftësi për të koordinuar punët. Është një njëri që nëse nuk gjej gjuhën e përbashkët me kolegët e vet, ai merr vet përgjegjësi. Po. Domethënë shko vet në gjyqje. Jam i bindur, domethënë që ai shkon vet në gjyq. Është i vet. Është i kujdesshëm, po thua dhe është një prokuror i zotit. Jo, shkon në gjyq. Jo, po shiko, ne mund të mburrim i gjithë. Po puna është, edhe puna jon ka ato specifikat e veta. Domethënë nuk kam qenë ja 7 vjet kam qenë drejtues i prokurorisë apelit. Pa. Edhe kur nuk gjeja mirëkuptimi me prokurorët për qendrime të ndryshme, nuk e imponoja. Merë dosin vetë, dhe shkoja profesoja vetë akuzën gjyqë, nuk i thoja bëje si shtemun. Edhe Dumani, këti lojë është, Dumani del vetë për zotë punës, nuk i thot ati të bëje me dorën time, mendimin tim bëje ti me dorën tënde, firmos vetaj. A e sa e njini ju, i shkon deri në fund kësa historie? Absolutisht. Po Dumani është prokuror që nuk shikon emra. Është dështimi Dumani të aratisja e Ahmetaj, në asë jo nuk arritë të kapet? Jo mërë që e Dumani, nuk ka si përgjësi asë Dumani, dhe asë prokurorët e tjerë, jo shpigova. Do me thënë, mënyra se si ne mund të arrestojmë një deputet është e tillë që nëse deputeti derisa ne të marrim kalojmë procedurat ligjore, ai deputeti mund të ikë. Është absolutisht e qartë. S'ka asnjë. Pra është thjesht problemi procedurave ligjore, nuk është problemi i institucioneve të drejtësisë. Por opinionin publik, deputetët të mlidhen në një seancë parlamentare dhe thotë e lëshojmë,
edhe pjesën imunitet që ka të bëjë me arrestimin ton. Zotë Hajdari, a i sa i njini ju politikanët shqiptar, vetë zotin Ametaj, drejtësin shqiptare e të tjerë me radhë, në gjykimin tuaj, arratiset apo arrestohet? Zotë Rien Fjallë, nuk e di, se nuk mund të them gjë, unë shikoj... Po kur bota është e vogël, më lati den edhe për shtypjen që... A, mund të arrestohet nëse... Apo, të shihina, do më thënë, ne imi herë në rratë parë, të shikojmë, a do të... Do më thënë, komisioni mandateve, a do të maroj punë sot me procedurën, a do votohet ditë në ejte, do më thënë, votimi, a do të japi, a do ketë votat që... Shumica, po themi, që do të japi lejen prokurisë për kërku arrestimin e ti, janë disa faza. Nëse këto faza kalohër, pasaj prokuria të shkojnë gjukatë, gjukatë do të japi arrestin e për jo, se këto e qënë fakt krymë. Përritë se prokuria të shkojnë gjukatë. Nështë të gjukatë... Shumicën e rasteve? Nuk e dim, unë nuk pare gjukoj. Po unë nuk pare gjukoj. Mirë, po mos luani me fjalët, se ju e dini që shumicën e rasteve ndodhë që bëhet ajo që shkonë si. Jemi në dakord, ka shumisë në rasëve që është do në arrest, po ka dhe në rasë që nuk është do në arrest. Pra, letërim ke pjesa që do shkëm drejtë arrestimit. Oke. Apo jo. Atëherë mi njërë do bëhet arrestin ndërkombëtar. Qërë më ndoni ju për komentet që bëjmë politikan apo analistë të ndryshëm në studio televizive ku thuet se po, kapet vetëm njëri krah? E, kjo është luftë politikë. Oke. Unë jam i bindur që këto 7-8 mujtë e fundit që spagu bashkë me biron kombëtarët e timit dhe bashkë me partnerët e tyre ndërkombëtar, me në krye agjensitë lisbatuese të Shtetë Bashkuarët e Amerikës dhe Bashkimit Evropian, që trajnojnë, janë plotësuar edhe nga pikpame teknologjike, tani atje po hetohen çështje që përfshin politikën 360 gradë. Dhe t'jeni të bindur që për to do ketë një fund. O do ketë grumbullu prova dhe do ketë ndjekje penale, o do ketë përfundimet çështje me pushim, sepse nuk gjen prova. Por me nuhatin time nga larkë, pa informacion, po si prokuror, spaku si shduket ka vendosë që mos bëj pushime, asë gorrik, asë ngusht, dhe unë do shikoj dhe mendoj që do kemi dhe goditje, dhe më thonë dhe nga krahët e tjera gjatë tyre mujve. Pa përmend çështje, sepse ato janë bërë publike, unë nuk du të përzihem politikë. Flasim për goditje të spakut edhe në kaun tjetër gjatë verës, flasim për çështje dhe histori të njohurat të mëdha, flasim për një goditje që ndoshta do e shokon të opozitën. Po, kjo që do shokon të opozitën ne... E di pse them të gjë, sepse është ndryshe të flasësh për zotin Ahmetaj në kaun tjetër dhe ndryshe të flasësh për me gjithë respektin zotin Fatos Tushe. Pra daj të bëj dhe pyetjen për opozitën, do tjetë një emër shumë i rëndësishëm dhe një çështje shumë e rëndësishme, po të tjetë diçka e vogël? Tani nuk e di... Se tani spaku ne kemi parë dhe me zotin Ahmetaj kemi parë dhe me arkë me pesh. Ajo arkë me pesh është do më i mbeti në dorë spakut, ajo duhet harruar, ke drejt për atë pjesë. Por edhe jo kjo puna opozitës varet se opinioni publik është bërë pak, edhe ju mediat kini pak probleme me këtë se edhe ju kini në keq tani, nuk dini këtë merni për opozitë, sepse opozita për momentin është e fragmentarizuar, është e coptuar, dhe kjo ndoshta do t'i shërbej faktit madhë që duhet bëj opozita me levizjen që ka filluar partit e vogla, partit e demokratike zyrtare, po edhe vetë Zoti Berisha në media kam dëgjuar, që duhet të punojnë për ndërtimin e Republikës 4 në Shqipëri, që është ringritja demokracisë, rritja elementeve të kontrollit parlamentar mbi një qeveri, për të fituar elementet të transparencës, të korrupsionit, të votës mirë. Çfarë mendoni ju për reformën e propozuar nga partit opozitare? Duhet bëjnë gjithë bashkë, nuk duhet bëjnë populizëm, nuk duhet dalin në për televizora, se përfundojnë pasaj në levizje marxiste-leniniste, por duhet të mlidhen deputetet, mundësish 60-63 deputet, të përgatisin një paket, ta qëjnë parlament, si që përshikon e 150 kushtetutës Republikës Shqipëris, ti thënë mazhorancës dhe kryeministit, këto e në kushtet tonë, hajde të ndërtëm një proces, si që bëmë në vitin 1998 për kushtetutët, që të ndryshojmë edhe ato gjëra që lidhen me ndarën dhe balancimin në pushteteve, si që bëmë përgjysori. Nëse opozita, nëse mazhoranca nuk do, atëhere janë në drejtën e tyre, që këto 60 deputet i drejtohen poplit me referendum. E fundit, kush shqetësohet më shumë nga spaku dhe kush përplaset më fort me të? Pse politika bezdiset, dhe kur them bezdiset, nuk i referohem vetëm mazhorancës, po dhe opozitës, që shpesh kanë shigjetime. Opozita thot drejtohet nga Rama gjithashtu edhe qeveria shqetësohen sepse janë ata që po arrestohen një nga një. Pra, kush bezdiset më shumë nga spaku? Kush është më i rezikuar?
Tani, nga spaku, ka shumë politikanë opozitarë që i bezdisin, ju i dini me emre, po unë po them kush nuk bezdiset nga opozita. Partia Demokratike Zyrtare. Me ish kryetarin që mund bëhet kryetar dhe me ato deputet që ka. Sa herë që ka goditur Spaku. Basha dhe grupi i tij nuk kanë pse bezdisen thua. Po jo, ato kanë deklaruar, ato përshëndesin gjithmonë vendimet e Spakut. I bëjnë presion pozitiv Spakut, Jurita Tabaku, Gazbardi, Lul Basha, Merita Bakiu, Flutra Açka. Ka diçka që e shqetëson Berishën dhe Metën? Së di. Nuk e di. Unë thash kë nuk shqetëson. Domethënë këto e mbështesin gjithkohon punën e mirë Spakut që i bën Spaku. E stimulojnë. I thonë vazhdo Spak. Dumë dhe më shumë nga ti. Kjo pjesë opozitës paktën. Apo jo, ja, ashtu. Pastaj të tjerët kanë vërejtje për Spakun. Kan pas vërejtje edhe për reformën drejtësi. Këto politikanë që i përmeni ju. Bile se me veprime konkrete edhe kanë frenuar reformën drejtësi. Ka qenë vështirë për ju në kohën kur ishit prokuror përballja me politikën, a ju kanë kërkuar ata për shembull biseda, takime? Është vështirë ti jesh prokuror në Shqipëri? Po jo, ti jesh prokuror është vështirë, po ti jesh kryetari i zgjidhjes prokurorëve, është akoma më vështirë dhe të qellosh në një moment kur ti po përmbys një sistem monist, leninist në prokurori. Ju ka bezdisur ju politika? Unë jam dëshmor i parë. Përballja me Llallën nuk ishte thjesht përballja me Llallën. Përballja me Llallën ishte përballja me gjithë ato që ishin mas Llallës, si nuk doshin reformën drejtësi. Atë e dinë gjithë shqiptarët, e dinë ndërkombëtarët që ish kryetari i shoqatës prokurorëve është penalizuar dhe është detyruar të largohet nga sistemi për hir të mafisë që kontrollonte Adriatic Llallën. Ajo është e provuar. Kështu që unë jam krenar që kam dhënë një kontribut modest në krijimin e kësaj klime tashmë me institucionin lider në goditjen e korrupsionit zyrtar vetë lart që është Spaku, por edhe me pjesë të tjera të agjencive nisbatuese që tani e në vazhdim do vazhdojnë të trimëron demokratikisht dhe do të shkojnë në zyrtarët që kanë abuzuar me financat publike këtij vendi, si këto që janë pushtet, si ato që janë opozit, do shkojnë njëri pas tjetrit si delet në vath. Është pak e vështirë, por ju do ma plotësoni në këtë moment, vetëm me po ose jo. Kur thoni Vera nuk do ketë pushim për Spakun dhe do jetë e fuqishme dhe do jetë me goditje nga të dy kahet, jeni duke folur për një arrestim tjetër? Nuk merrem me masat e sigurimit. Jo, kam thonë, kam bindje. Mu nuk më intereson se si e mendojnë kolegët e mi zgjidhjen e masës së sigurimit për një person. Për çfarë do ketë atëherë? Do ketë përfundim të hetimeve, se në disa dosje kanë nga 6-7 muaj, kanë afat ato. Që marrin përgjigje. Po do marrin përgjigje, dhe nëse janë zyrtarë që do të kërkosh heqjen e imunitetit, edhe do më arrestosh, do shkosh atje. Nëse janë zyrtarë që s'kan imunitet, do shkosh në gjykatë, do mosh masën e sigurimit. Po arri përsëris. Dhe dua që ta arrij theksoj. Për gjithë ato gazetarë dhe për gjithë ato analistë, që përveç se krimit organizuar që ka akses shumë të tmerrshëm mbi publik, që duhet ndjek gjithë me arrest, mos i vënin në presion prokurorët e Spakut dhe gjyqtarët, që për çdo zyrtar, do me thonë, o arrest o s'ka. Venin në presion që zotri hetoni pa dalim, zyrtarët dhe ish zyrtarët e këti vëndi që i kanë abuzuar me financat, zidhni masa sigurimit të përshtatshme që të mos ju cenohen provat dhe hetimet. Po nuk u arrestua, që këtë që ndodhë? Po që ka ndodhë? Po e gjenë pra ku është Ametaj? Pra. Më falë një sekundë, Ametaj tani në që se ka morë ratin, si dorela. I bën e dëmë shteti shqiptar? Ka ndorë financa, ka ndorë, do më thonë me... Ka pasur, pra? Jo, tani. Jo, që ka pas, pra. Dhe ne do të qëjmë gjysh, apo jo? Pra të që ka bërdikur. Pra të që ka bërdikur. Tani, i ke Arben Ahmetit, qarë bon? Qa puni pri Shqipëris, që Arben Ahmetit nuk u futë në burg tani, do futë në burg mas i muj, ku dali arresti, ose do futë në burg mas 5 mujve, ku dali një ditë, vërtet do të akryj dënimin. Po e dënimin s'ka ku shkoj pa e kry. Okej, e kam qartë, e kuptova. Kështu që, do më thonë, një respekt absolut, do më thonë, për prokurorët e gjyqtarës, edhe gjyqtarët e gjykatës posaçme, dhe vigjilent të gjithë shoqëria shqiptare, ne kolegët e tyre, ju gazetarët, që gjithkohon, kur punon mirë Spakun, ta përshëndesim, dhe kur ullet ritmi se në shumë dosi në përduar, ti kujtojmë që është dhe këtë dosi, është dhe këtë dosi, është dhe këtë dosi, që e bëjnë? Që ato po e bëjnë, medet e bëjnë, dhe e bëjnë, dhe e bëjnë shumë mirë, dhe e fundit, nëse më lejon, është që kur them Korriku dhe Gushti, nuk kam parasysh, dhe më thënë, emra, po kam parasysh afate, sepse logarisme kokën time, ato gjyra që e mbë publike për disa dëse sensitive, të cilët po i maron afati... E logarisni edhe se njini karakterin e Dumanit, dhe thatë që i shkon dërin fund, këshu që... Jo, Dumanit ka dhe gjë tjetër, se Dumanit po nuk i theje shkon... Ajo shef të që s'ka ku di mori leje. Po edhe kur nuk ishte shef që isha u përshemë, të sako shef i ti,
Dumani po nuk i the që ore ka kod, do të bësh dhe leje, dumani s't kërko leje. E ju siguroj për këtë, mos kujtoni se po them gjëra. E kuptuam, ato që njohin, ato që njohin dumanin, njohin mirë, dumani është në shtëpinë zyrë. Po. Është prokuroria pasunum, ka një grup shumë mirë atje kolegësh vet, dhe absolutisht spaku do jetë histori suksesi. Faleminderit shumë për bisedën. Ishte kënaqësi. Faleminderit edhe juve. Mirë, do ndalemi shumë shkurt në një hapësirë publicitare, kthehemi përsëri bashkë. Thank you.
Mirë, jemi përsëri bashkë pas bisedës me zotin Shkëlqim Ajdari, ish prokurorin i cili bëri edhe një përgjigje, ju lutem pa kujdes me kufjen. Sot mbahet edhe mbledhja e këshillit të mandateve dhe sigurisht unë do doja në këtë çast nëse mundemi të shkojmë në një lidhje direkte me kolegen Razila Mysliuaj e cila na dëgjon në këto momente. Ma konfirmoni dot regjia nëse kemi Razilën? Okej, okay, Razila, të përshëndes. Të lutem, më shpjego pak nëse sot është definitiv vendimi sa i takon heqjes imunitetit për zotin Arben Ametaj apo rrezikohet të shkojë drejt një shtyrje tjetër? Me gjas do tjetë kjo mbledhja përfundimtare e cila do të hartoj edhe një raport si dorela që më pas do t'i paraqitet kuvendit, por nuk do tjetë ditën e nesër me marë parasysh se si ka shkuar situata me mbledhjen e kaluar dhe atë çfarë pritet të ndodhë në këtë mbledhje pasi ditën e nesër me ashtu si që është parashikuar do të mbahet edhe seanca plenare, por marë parasysh edhe kohën që do duhet për të hartuar këtë raport që duhet i paraqitet kuvendit, ndoshta nuk do t'je ditën e nesërme, por do t'i dorëzohet në seancën e radhës në atë të 20 korrikut, por nuk përjashtohet as mundësia që raporti hartuar nga Këshilli Mandateve dhe Rregullores të për këtë raport, pra të hartuar të mbahet një tjetër seancë e posaçme nga parlamenti për të shqyrtuar dhe për të hedhur më pas në votim këtë kërkesë të SPAK për arrestimin e ish zëvendës kryeministrit Arben Ametaj dhe dhënia në autorizimit për kontrollin në banesat e tij apo edhe për dëgjimin e marrjen e tabulateve telefonike. Mbledhja do të nis sot në orën 16:00 dhe pritet të jetë një mbledhje relativisht e gjatë, ashtu siç ka qenë edhe ajo e ditës së djeshme e cila ka zgjatur për më shumë se 4 orë, kjo për faktin se dy avokatët e zotit Ametaj kanë kërkuar më shumë kohë në dispozicion sa i takon mbrojtjes dhe përgatitjes, pasi sipas tyre është një çështje dhe një dosje voluminoze që duhet të trajtohet dhe ditën e sotme pritet që dy avokatët e zotit Ametaj ti përgjigjen, pra të japin deklarimet e tyre dhe pretendimet e tyre si palmbrojtje, por ti përgjigjen edhe pyetjeve dhe interesit të deputetëve të pranishëm në Këshillin e Mandateve dhe Rregullores. Ditën e djeshme dua të sill në vëmendje që ka qenë një ditë një mbledhje e gjatë dhe me debate të forta sa i takon kësaj çështje për vetë dhe impaktin dhe pozicionet në fakt që ka patur zoti Ametaj në qeverinë Rama nga zëvend nga ministër financash, ministër ekonomie, ministër i ndërtimit pas tërmetit dhe zëvendës kryeministër, pra 4 poste kyç duhet thënë, por edhe për akuzat që rëndojnë mbi këtë, për këtë arsye ka patur edhe një debat të madh ditën e djeshme. Këshilli i Mandateve dhe Rregullores mori parasysh kërkesë në dy avokatëve duke e shtyrë mbledhjen për ditën e sotme në mënyrë që ata të kishin më shumë kohë, mirëpo nga ana e opozitës kjo cilësua si një taktikë e mazhorancës për ta marrë në mbrojtje dhe për t'i dhënë akoma më shumë kohë Arben Ametajt për t'u arratisur, pasi ky ka qenë një tjetër pretendim i tyre gjatë mbledhjes së djeshme. Deputeti i Partisë Demokratike, një herazi edhe kryetari i grupit parlamentar Gazmend Bardhi të kësaj force politike ka deklaruar pas mbledhjes së gjatë për gazetarët se është pyetur prokurori Altin Dumani, kreu i SPAK, sa i takon vendodhjes së tij dhe nëse ka dijenin që zoti Ametaj mund të jetë larguar drejt Kanadas apo jo, mirë po nuk ka marrë një përgjigje, ndërsa nga ana e avokatëve mbrojtës është konfirmuar fakti se zoti Ametaj nuk ndodhet në territorin e Republikës së Shqipërisë, por ata nuk kanë ditur të përgjigjen ose ndoshta nuk kanë dashur të përgjigjen për faktin nëse zoti Ametaj, nëse në cilin shtet ndodhet zoti Ametaj dhe që prej ditës së djeshme dhe gjatë gjithë orëve të para të ditës së sotme kanë qarkulluar shumë zëra lidhur me arratisjen e zotit Ametaj, mirë po mbetet për të parë zhvillimet e ditës së sotme në këtë mbledhje të Këshillit Mandateve dhe Rregullores. Një tjetër element që vlen të theksohet është se po, përfundoj, të lutem, përfundoj. Një tjetër element që vlen theksohet është fakti se raporti që do t'i paraqitet kuvendit do duhet të bëhet dhe që do duhet të votohet më pas për t'i dhënë edhe autorizimin final SPAK për arrestimin dhe kontrollin e banesave të zotit Ametaj, do duhet të bëhet me votim të mbyllur ashtu siç parashikon edhe procedura. Shiko, Razila, më bëri përshtypje që shpjegove se me shumë gjas nuk do bëhet ditën e nesërme në parlament procedura që do të mbyllte po themi çdo gjë, por mund të ketë një shtyrje.
Kjo do të thotë që edhe flet arresti zyrtar i SPAK-ut vënon apo jo? Pra, avokatët ja dalin të fitojnë atë kohën që po kërkonin. Po, në fakt, sepse arestimi i zotit Ahmetaj do duhet të ndodhë vetëm pas kalimit edhe të hallkës përfundimtare që do tjetë votimi në kuvend dhe dhënja e autorizimit për arestimin dhe për, për kontrolin e banesave të ti, kështu që do duhet të presim me gjithë se si pas procedurës, kuvendi ka 2 javë kohë, pra këshilli mandateve dhe regulorëve ka 2 javë kohë për të shqyrtuar kërkesën që i ka shkuar nga SPAK më datë 7, pra shfirmosur në fakt në datë 7, por në kuvend kam bëritur dhe është depozituar në datë 10 korrik, sa i takon kërkesës për autorizimin për arrestim dhe kontrolin e banesave. Duhet të rikujtoj akuzat që rëndojnë dhe ish të vendës kryeministrit Arben Ahmetaj që janë korupcioni, fsheja e pasuris dhe pastrimi i parave. Në asnjë moment nuk është folur për shpërdorim detyre, megjithse dhe kjo akuzë është përfolur më herët se mund të ishte një nga disa akuzat që do të rëndonin ndaj tij. Razila, shkëpusim vëmendjen nga Ahmetaj, por mbetemi tek Partia Socialiste. Pas dorëheqjes së deputetit Raman Raja, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e ka plotësuar vakancën. Kush e ka marrë mandatin? Po, e ka plotësuar vakancën. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, komisioneri më sakt Ilirian Celibashi, ditën e sotme ka mbajtur edhe seancën e posaçme, ku ka miratuar disa projekt vendime, ndërta edhe projekt vendimin për zëvendësimin e mandatit të pas dorëheqjes Raman Rajës, e cili është marrë nga Alked Balla, pra do të zvendësohet dhe do të jetë ai deputeti që do të zvendësohet dhe do të plotësojë pra këtë vakancë për qarkun e Durrësit, do t'i bashkohet kështu grupit parlamentar të Partisë Socialiste. E kuptoj qartësisht, çfarë ndodhi me po themi historinë tjetër, pra pas heqjes së mandatit të zotit, e kemi Razilën regjia apo? Okej, më ndihmoni me Razilën, ju lutem. Sepse jam duke biseduar me të. Razila, çfarë ndodh pas heqjes së mandatit të zotit Arben Ahmetaj? Ai është vendosur në Partinë Socialiste se kush do e marr mandatin, do të jetë zonja Dallëndyshe Bici që është dorë nga kadastra apo zoti Plaren Dreca? Do të parashikoj në fakt zëvendësimi i i mandatit, pasi një deputet jep dorëheqjen apo i hiqet mandati nga ana e këshillit mandateve dhe rregulloreve është e përcaktuar në kodin zgjedhor dhe do duhet të bëhet sipas renditjes dhe sipas rezultateve që kanë dalë nga zgjedhjet e 25 prillit. Zonja Dallëndyshe Bici, e cila është e radhës më e votuara pas Arben Ahmetaj, të ka marrë tashmë një post dhe është drejtoresha e kadastrës. Kështu që me gjas do t'jetë zoti Plaren Ndreca, pasi nuk preken as kuotat gjinore dhe në këtë rast nëse nuk preken kuotat gjinore në parlament, atëherë vijohet me më të votuarin që në këtë rast është zoti Plaren Ndreca, por nëse vendi i zotit Ahmetaj do të mbetet bosh, atëherë do të jetë e njëjta procedurë që ka ndodhur ditën e sotme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve jep vendimin, pra miraton se cili prej kandidatëve për deputet do ta marrë dhe do të jetë zyrtarisht deputeti që do të zvendësojë të larguarin dhe më pas deputeti merë përfundimisht mandatin duke u betuar në kuvend. Të falenderoj shumë, Razila, për gjithë për mbledhjen. Shumë faleminderit. Mirë, ishin me kolegën Razila Myslimaj, e cila na bëri një sqarim sa i takon situatës me zotin Arben Ahmetaj dhe se çfarë do të ndodhë në fakt me mbledhjen që do të mbahet sot. Kjo do të jetë definitivja sa i takon heqjes së imunitetit për të, por në seancën parlamentare, pra në parlament nuk shkon nesër, por do të shkojë në seancën e radhës, kjo për shkak të vonesës së procedurave. Shkojmë për pak minuta live me komisionin. Ekspertët, kemi një stat tjetër që e kuptojnë shumë më mirë këtë çështje, prandaj kemi atribuar vendimarrjen të gjitha tyre. Ka dhe efekte mjekësore dhe këto efekte nuk janë shfaqur sot. Po ty është pak më thellë në histori që në kohët e antikitetit janë përdorur këto për këtë pjesë. Kështu që diskutimi dua të them është një diskutim dinamik që ka ecur në kohë dhe bota është përshtatur në legjislacion. Në fillim të vitit të kaluar, gjykatat italiane, gjykata kushtetuese dhe seksioni penal i gjykatës kasacionit ose gjykatës lart ka shprehur dy vendime të rëndësishme. Për mendimin tim, që ja vlen ti lexosh edhe për të pasur një lloj kulture në këtë fushë.
Një person i sëmurë me sclerozë multiple në Itali u kap që kultivonte në kopshtin e shtëpisë, në një vazo, dy fidan cannabis. U dënua, sepse legjislacioni penal në këtë fushë ka qenë gjithmonë shumë i rrët dhe vijon të ngjelet shumë i rrët, sepse parashohet vetëm dënim e burgim dhe me masa që janë të larta, nuk janë masa të vogla. Dhe çështja bëri shumë, u bë shumë mediatike, u bë shumë publike, ai tha, u shkua deri në seksionin penal të gjykatës lartë të Italisë dhe u tha që nuk përbën krim për mbjellja e këtyre kultivimi për qëllime mjekësore. Ishte vetëm një mënyrë që ai person kishte me skleroz multiple që të qetësonte dhimbjet e tij të një jete. Yes. Dhe të një jete, dhe kjo e tërhoqi padyshim vëmendjen e opinionit publik. E tërhoqi deri në masën sa në Itali në mars i është kërkuar referendum për të depenalizuar kultivimin e bimëve narkotike. Këtu gjykata kushtetuese tha jo. Jo referendum. Dhe normale, sepse këto lloj nismash nuk duhet të shkojnë, nuk duhet të shkojnë ose vendimarrja për to nuk duhet të shkojnë në mënyrë populiste. Por duhet ballafaqojmë të gjitha argumentat, edhe të gjitha këndvështrimet. Unë patjetër e konsideroj që është një sfidë për ministrinë, për të treja ministrit, ministrinë e Brendshme, ministrinë e Shëndetësisë, ministrinë e Bujqësisë, është një sfidë në fakt që ne këtë po e lejojmë, ama nuk mund të lë këtu pa përmendur që eksperienca e disa vendeve është e tillë që ato kanë vite që e lejojnë. Në Itali është lejohet që prej vitit 2006, ne morëm Maqedoninë, për shembull, që është një vend që nuk na thot shumë për nivelin e demokracisë, edhe më mirë është të marrin vende europiane që e kanë të konsoliduar, i kanë më të konsoliduar sistemet e tyre. Italia po e lejon që nga viti 2006 dhe ka vetëm një institut farmaceutik ushtarak në Firenze ku lejon të prodhohet cannabis. Dhe ne në këtë ligj duhet të na interesonin pikërisht barrierat. Çfarë bariera vendosen? Është barierë shumë e rëndësishme. Besoj që në Albati nuk e kishë kuptuar drejt. Nuk e kishë kuptuar drejt sepse okay, do e parë punës njëherë nuk do licencohen persona fizike. Do licencohen persona juridike. Dhe për këta persona juridike ka kritere shumë të ashpra. Ti do ysh të artakri vërtet me një të uaj, po këto nuk po e bëjmë për qëllimin në vetë vete që të jetë kjo uaj, si të shtuet këtu. Por sepse ne nuk e kemi pasur këtë lloj praktikë pune, dhe nuk kemi si të shquajmë njerëzit të cilët e kanë kryer këta aktivitet në regull, duke u përmbajtur gjithë normave ligjore në fushë. Pra ndaj kemi thonë aty, dikush që është i njohur si mbajtës i praktikave të mira, të njohura si tilla nga Agjencia Evropiane e Barnave ose Agjencia Evropiane e Barnave në Amerikë. Më fal, Agjencia e Barnave në Amerikë. E kemi thënë që duhet të ketë edhe një periudhë kohë në fakt, gjatë cilës ky të ketë treguar që është një mbajtës korrekt i këtyre praktikave. Dhe nuk do jetë nga çdo vend i botës dhe nuk do jetë nga çdo vend i Bashkimit Evropian, por do të jetë vetëm nga vendet e OECD-s. Pra edhe kjo është një kriter i rëndësishëm. Dhe të gjitha ato barierat që vijnë në çdo hap, kontrolli i personave që do merren deri te gjurmimi i prodhimit edhe importimi i tij dhe shkuarja në destinacionin final, të gjitha ato për mua janë bariera që duhet të na zhduken. Ka një lajm të fundit sa i takon ish policit Arber Paplekaj, i cili paraditën e sotme është paraqitur në gjykatën e Elbasanit në masa të rrepta sigurie dhe është marrë vendimi sa i takon pikërisht Arber Paplekaj, një emër i njohur për ngjarjen që ndodhi në zgjedhjet e vitit 2021 në Elbasan. Ish komandoja është dënuar me 22 vite burg për vrasjen e Pierin Xhuvanit, të njohur si Pipi i Elbasanit. Vendimi është marrë ditën e sotme. Autori ka qenë i pranishëm në gjykatë, shoqërimi është bërë në masa të forta sigurie, gjykata e dënon me një vit shërbim prove, dy zëvendës drejtorët e policisë, Nikolaq Palën dhe Albert Nushin, ndërsa gjithashtu 6 efektivët e repartit Shqiponia që akuzohen për shpërdorim detyre u dënuan me 16 muaj shërbim prove. Xhuvani u ekzekutua nga Paplekaj 4 ditë përpara zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit të dy viteve më parë në Elbasan në një klim të lartë tensioni mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Asoko Arber Papleka ishte pjesë e strukturës së mbrojtjes së votës që u ngrit nga Lulzim Basha dhe Partia Demokratike në zgjedhjet e vitit 2021. Edhe njëherë tjetër, dua të ndaj me ju lajmin e fundit.
është dënuar me 22 vite burg, ish komandoja Arber Paplekaj për vrasjen e Pierin Gjuvanit, të njohur në Elbasan. Vendimi është marrë ditën e sotme, teksa gjithashtu autori ka qenë i pranishëm vetë në gjykatë dhe shoqërimi është bërë në masa të forta sigurie. Gjykata ka dënuar edhe dy zëvendës drejtorët e policisë, Nikolaj Palën dhe Albert Nushin, me nga një vit shërbim prove, teksa 6 efektiv të repartit Shqiponia, të cilët akuzohen për shpërdorim detyre, janë dënuar me 16 muaj ai shërbim prove. Gjuvani u ekzekutua nga Arber Paplekaj 4 ditë përpara zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit të 2 viteve më parë në Elbasan në një klim të lartë tensioni mes politikës, Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Arber Paplekaj ishte pjesë asokoe e strukturës që u ngrit nga Partia Demokratike e Lulzim Bashës, struktura për mbrojtjen e votës. Mirë, ne do të ndalemi, sapo të kemi mundësi do të shkojmë edhe me lidhje direkte në Elbasan, por fillimisht do ndalemi tek vendimi i Albin Kurtit, i cili tërhiqet nga pozicioni i tij për rrugën e zbatimit të planit evropian për shtensionimin e situatës në veriun e Kosovës. Mendimin e regjisë do doja të ndiqnim shkurtimisht fjalën e Albin Kurtit, se çfarë ai ka deklaruar sa i takon kësaj ngjarje ose më sakt ndryshimit të 4 pikave ku do të ketë një ulje të numrit të policëve në veri, por mbi të gjitha zgjedhje në periudhën pas kësaj vere. Zëvendës kryeministri Beslimi ka arritur një dakordim me emisorin e Bashkimit Evropian Llajçak për këto pika. E para, qeveria e Kosovës e shpall publikisht gatishmërinë e saj për të punuar në drejtim të deeskalimit të situatës, si dhe për të mos ndërmarr hapa që mund të eskalojnë situatën në veri të vendit tonë. Kjo gjë nënkupton edhe reduktimin e menjëhershëm të 1/4 të policëve që gjenden brenda ndërtesave komunale apo në afërsitë të tyre. Pra 25% të policëve do të zhvendosen diku tjetër, në po ato komuna, dhe do të vazhdojnë detyrën atje ku ka më shumë nevojë për ta, meqense konsiderojmë se pranë ndërtesave komunale situata tash e 2 javë është krahasimisht shumë më e qetë. E dyta, policia e Kosovës në varësi të rrethonave bashkë me Euleksin dhe Kforin do ta vlerësojnë gjendjen e sigurisë me synimin që eventualisht të shihen mundësi për zvoglim të mëtejshëm të pranisë policore në ndërtesat komunale apo në afërsi të tyre. Kjo ishte kërkesa jona që nga fillimi, duke qenë se sundimin e ligjit dhe qetësinë e sigurinë i shohim si interes i përbashkët i gjithë botës. E treta, qeveria e Kosovës do të bëjë një deklaratë publike ku mbështet mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme në ato komunë. Kjo do të ndodhë pas stinës së verës dhe natyrisht në përputhje të plot me kuadrin ligjor. Ne me këtë rast kemi shprehur përkushtimin tonë që të sigurohet baza nevojshme ligjore për të mundësuar organizimin e zgjedhjeve të parakoshme komunale. Për ne, si qeveria e Kosovës, ka qenë gjithmonë dhe vazhdon të jetë me rëndësi që qytetarët e Republikës, kudo që ata janë, pa dallim të kenë përfaqësim lokal që i përfaqëson siç duhet. Por për të arritur këtë gjë, është domosdoshme të krijohet ambienti i cili e mundëson fushatën e mirëfillt, pluralizmin politik, pjesëmarrjen e komuniteteve lokale dhe që garanton paprekshmërinë e votës. Në këtë kontekst duhet të interpretohet edhe rëndësia që qeveria jonë jep sundimit të ligjit në secilën pjesë të vendit. Nuk mund të bëjmë kompromis me sundimin e ligjit sepse ajo do të Mirë, kjo ka qenë pak a shumë ideja e asaj çfarë i ka komunikuar Albin Kurti vetë në mbledhjen e qeverisë, pikërisht ministrave të tij, ku ka shpjeguar arsyet pse kjo tërheqje. Unë kam në këtë çast në një lidhje direkte zonjën Gerta Zaimi, kryeredaktore në Albania Post. Faleminderit Gerta për kohën tënde. Tom Gashin, avokat, faleminderit Gashi dhe Shqipri Marifi. Faleminderit. Fillimisht dua të marr mendimin e Gertës, e më pas do të vi tek ju, sa i takon tërheqjes së Albin Kurtit. Çfarë ndodhi? Pse në këtë moment, pse pikërisht tani dhe sa shërbeu presioni ndërkombëtarëve? Ai shumë mirë që u tërhoq, bëri gjën e dur, presioni ndërkombëtarëve padyshim që ka shërbyer dhe bile një nga shpresat e Albinit tash në këtë moment që masat të tërhiqen. Kështu që faktikisht bëri një lëvizje që do thosha është një lëvizje shumë e mirë nga ana politike e tij, kjo gjëja që organizoi 2 muaj trazira të gjitha me radhë, se tani merr një vendim për të cilën opozita nuk mund t'i thotë dot më asgjë, pasi ajo vetja ka kërkuar që të tërhiqesh,
Kështu që bëri shumë mirë që e bëri, por ja vleti, do me thonë ne jemi mas 2 muajve, mbas një situate shumë të rënduar në veri të Kosovës, mbas lëndimit të atyre të ushtarakve të KFOR-it, për të cilme njëri ka humbur edhe këmbën do t'i amputohet, ndodhi një tension i jashtëzakonshëm, Kosova pati një izolim shumë të fuqishëm, do me thonë, ja bleti gjithë kjo. Për çfarë i shërbeu tek e fundit? Çfarë fitoi po thua? Çfarë i shërbeu? Domethënë ajo që shoh funë është që nga ana ndërkombëtare dhe për Kosovën ka domë shumë të mëdha. Nga ana personale vetjake politike e tij e shoh me benefit për Kurtin. Gashi, çfarë fitoi Kurti? Për benefitin e brendshëm. Po, e kuptova. Mendoj që Kurti nuk është tërhequr fare, sepse këto faktikisht këto kushte për depërshkallëzim apo normalizim në pjesën veriore i ka thënë edhe më herët dhe mendoj që renditja është krejtësisht okay. Por ne kemi pas kritika të tjera se faktikisht në këtë themi kështu në këtë marrëveshje që është arritur mes të zotit Bislimi dhe zotit Lajçak para dy ditëve nuk është përcaktuar se ku janë këto masa këta protestues të dirigjuar nga Serbia. Ajo është punë e Serbisë dhe besoj që e patë zoti Kurti që deklaroi që imponimi, sundimi të ligjit në veri vazhdon dhe do të vazhdoj përjetësisht sepse ne nuk mund të heqim dorë nga kjo, dhe që kjo 25% e policëve që i kemi tani në dhe rreth godinave të komunave, do thotë këta do të transferohen në pjesë të tjera brenda këtyre 4 komunave. Besoj që e dini që tani prej që kemi qeverin Kurti, ne kemi 5 baza policore atje me qenë se dikush më herët të hoqi dorë nga dërgimi i PSK-s të ushtrisë tonë në atë pjesë veriore, dhe ka do t'jenë aty, do të thotë në këto 4 komuna, jo që do të tërhiqen në Prishtinë apo në pjesët tjera qendrore të Kosovës. Kështu që është një lajm i mirë dhe besoj që do të fillon me normalizimin e situatës atje, sepse eskalimin e bën Serbia dhe jo që e bën Albin Kurti. Dhe zonja Gerta e tha që populariteti i zotit Kurti është i madh në Kosovë, ndoshta ngritet edhe me këtë, por partitë opozitare tani nuk kanë asnjë kartë në dorën e tyre që të thonë që Albini po na prish me amerikan, po na prish me ndërkombëtar, po na bën këtë, po na bën atë, na ka sill sanksione. Çfarë fitoi Albin Kurti 2 muaj? Thuaj edhe një herë. Çfarë fitoi Albin Kurti 2 muaj? Po njëjtë po fiton edhe tani. Për shkak se situata nuk po ndryshon, por situata po ndryshon për shkak që nuk kemi tani më protesta të dhënshme, dhuna edhe ndaj KFOR-it edhe ndaj policëve tan është minimalizuar, po themi, dhe tani këto protesta që janë minore, me valle, me lojna, me këngë të çetnikëve, me këngë popullore serbe, nuk i pengojnë askujt dhe rrezikshmëria nuk është e tillë çfarë ishte në fillim dhe e tha Gerta shumë mirë. Nuk do duhet të vinte deri tek sulmi brutal i KFOR-it, nga bandat kriminale fashiste të Vučićit dhe që është me randë e tha jo, veç për sëris, një ushtare humbi kambën, plët të tjerë janë të sulmuar, të dëmtuar, por kush e bëri këte? E bëri Albini, e bërën shqiptartë, apo e bënën këta kriminel që një pjesë tyre veç janë të arrestuar dhe një pjesë të tyre, të këtyre sulmuzve, organet të endjekjes tona, prokuroria dhe gjykata i ka caktuar masët të paraburimit dhe edhe pak sekonda, dhe ju e pata që shantajin me rasin e kidnapimit të policëve tanë, që kishte ide që ti ndroj me këta të burgosurit nga drejtësia jonë, dhe ti ndroj me ti shkëmbej me policë tanë që u kidnapua në Serbi. Gjë që nuk ndodhi se nuk mund të ndodhte, sepse rastet kriminale nuk mund të barazohen me imponimin e sundimit të ligjit. Arifi? Vetëm një ndërhyrje të vogël, më falë. Ajo që unë disha të thosha, se ndonë është të interpretua jo sakt, përfitimi i kryeministit Kurti në këtë rast, nuk është sepse opozita do akuzon të pse në aprishem Amerikanët. Opozita nuk mund të thotë pse u tërhoqa, apo nuk mund të lojë vizin në një gur populista sa jo nga ana e saj, për shkakun sepse ja kërkuan Kurti që të tërhiqeshe, që të depërshkallëzonte, kështu që përfitimin që unë e lidha, do me thonë, ndoshta u interpretu ajo si ç'duhet, ajo që unë thash. E interpreton dhe Gashi si ç'do, që ta kuptosh Gerta. Në regu. Jo, prandaj dhe disha, prandaj disha ta theksoj, që faktikisht në këtë rast opozita nuk mund të bëjë dot asnjë lloj objeksioni, asnjë lloj gjëje për tërheqjen për sa i përket Kurtit, sepse unë e shoh si tërheqje për veten time, nuk e interpretoj në siç e tha zoti Gashi.
ju ka dhënë opozitës një çështje tjetër tani me incizime, me gjëra të tjera që janë shumë interesante të dëgjuar nga shtëpitë. Mos na çote incizimet sa ti marr komentin Arifit se pashë po buzëqeshte teksa flisje. Po. Jo, këtë ok, ka drejtën e vet pse jo. Ja. Zgjuro pikë së pari një herë, nuk e shoh këtë si një debat që duhet të koncentrohet ose të fokusohet në në aspektet nacionale, sa në aspektin ndërkombëtar. Për mua nuk është një debat i cili duhet të formohet a kemi një opozitë e cila ka një kartë apo nuk e ka më një kartë në dorë, apo nuk duhet të fokusohet debati rreth asaj që a dështoj apo a u tërhoq apo nuk o tërhoq Albini nga Veriu e tjera tjera, apo ka... Ok, ka një problem, ka përshtypjen, po pra po, ka një problem me lidin. Tani jemi Arifi, po. Ku duhet fokusuar debati? Po, nuk, apo tërhoq, nuk tërhoq prej pozicionit e ti, sepse nuk është edhe çuditshme në qoftë se Albini të rriqet nga pozicionit e ti, nuk është e para herë në karierin e ti që e bën këtë. Pra, kemi po një kamelion politik i cili ka pas një energji të i masët e madhe për të përdorë populizmin me drejtu shoqërinë në një drejtim të caktuar edhe në të cilën drejtim ai her pas her ka ndryshuar pozitë, kjo nuk është diçka e çuditshme. Për mua debati dhe fokusi jon shqiptar duhet të më qenë tek autoriteti jon shtetëror në arenën ndërkombëtare. Kjo është më e rëndësishme. Në arenën ndërkombëtare, deri më tani, pozicioni i Kurtit ka qenë krye fort. Dhe hanes pasi kemi parë sankcione nga arena, nga miqton ndërkombëtar, dhe pasi janë tërhequr të gjithë ambasadët apo edhe partnerët tonë, shtetet që përfaqësohen në Bashkimin Evropian apo edhe Shtetet e Bashkuara, dhe pasi që ndodhen edhe ajo që ndodhi në javën e kaluar ku nuk është takuar Kurti edhe me Ramën, po pasi që ndodhen edhe këto përgjimet që dulën apo këto që i ndëgjum tash ditëve të fundit në Kosovë, sot po ndodhë që po të rihiqet Kurti nga pozicioni i ti, dhe për mua është një gjë që ka ndodhë, dhe ta kuptoj pyetjen shumë bukur, kur i pyet se shka përfitum, në nuk përfitum në arenën ndërkombëtare fare hiq, kur gjë hiq. Nëse nuk fituat, a humbët diçka? Po. U dënuam, pa tjetër. Po, po kemi humbur pikë së pare njëherë besim. Sepse politika viteve të fundit, prej nga vëllëheqja e Kurtit e deri më tani, po edhe sidomos javëve dhe muajve të fundit, ku ka qenë intensiteti shumë më i lartë, ka qenë një politikë e cila e ka humbur besimin tek partnerët tonë kryesorë që janë Shtetet e Bashkuara dhe e cili është Bashkimi Evropian. Dhe në kuadër të humbjes së besimit edhe na kanë dënuar, na kanë vendosur sankcione. Dhe unë jam, si më thonë, jam skeptik që kjo situatë ndryshon shumë shpejt. Pra atë të cilën në me shumë mund edhe angazhim 30 viteve të fundit e kemi ndërtuar, për Kurtin normalisht gabim, ja, se për Kurtin 30 viteve të fundit ka qenë të gjithë gabim edhe nga ja, nxera dhe narrativën për të anën, për neve ka qenë për shqiptarët ka qenë fitim, edhe kjo ka qenë pozitive, sepse e kemi Republikën tonë, e kemi shtetin tonë, e kemi partnerët tonë deri më tani. Kemi kaluar një situatë ku e kemi humbur besimin ndaj partnerëve tonë, ku jemi të paqartë në arenën ndërkombëtare ka i kemi vendosur satelitët, sepse në qoftë se nuk e kitë vendosur në perëndim, atëherë me automatizëm e kitë vendosur në lindje. Dhe në këtë formë kemi hyrë në një situatë ku nuk janë njerëz me neve më të kënaqur apo nuk na besojnë thjesht. Ja. E kam qartën, e kuptova unë gjithë logjikën që ju ndihni dhe thoni dhe kur analizoni. Ideja është pika ku ju nuk pushen e me njëri tjetrin, po them, pra Gerta dhe Arifi në këtë rast, me Tom Gashin është ideja që a humbi diçka realisht Kosova në arenën ndërkombëtare, më shumë se sa të shfitoj, sepse për të fituar po fiton ato të drejtat e veta dhe po ushtron, po themi, ato që do duhet të bënte, si që janë zjedhjet, apo edhe si që është shtensionimi i situatës në veri. Por, a humbi prestigj Kosova me BN dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a e humbi atë marrëdhënien e ngushtë Gashi, do ma japësh komentin Gashi shumë shkurt, se do shkoj tek Arifi pastaj, se do të marr, se e di që Gertën e kam shumë pak minuta dhe do më largohet. Kështu që vetëm po, një fjalë, vetëm po, një fjalë desha të them. Gerta. Ajo që ka humbur kryesisht
është kredibiliteti i partneritetit. Do me thënë, kredibiliteti me aleatët është gjëja e parë më e të mërshme që Kosova ka humbur në këta. Deri më dje ishte një nga aleatët më të besuar, më të vlefshëm, dhe në këto moment unë nuk besoj që asnjë në arenën ndërkombëtare e shef më Kurtin si njëri të besueshëm. Do me thënë, Kurti është njëri që është si puna e minave me Sahat, mund të të kryoj probleme me gjërat të kota nga momenti në moment. Nuk do i besojnë më, thua. Unë them që ky është do me thënë, ata do, se në diplomaci sigurisht që hecet përpara me marveshje, me pajtime, do me thënë, do hecet përpara pa dyshim në këtë gjë. Por, besueshmëria e një aleati, si që është në kuptim kur ke një aleat tëndin, që haqë më tepër që e ke krijuar ti e gjitha, pra, është aleati jot, në këtë rast, unë them që Kurti i ka humbur pikët e ti dhe me Kurtin Kosova, në kuptoj Kosovën, deri sa këtë jetë qeveria Kurti në kam. Do me nuk ke një besueshmëri, sepse kjo ka pasaj dhe pasoja të tjeshme në krimin e rrymës anti-amerikane, në krimin e rrymës anti-perëndimore, do me thënë ka pasoja në territor pasaj, në terren, nuk është puna thjesht që ti bëre një rebelim dy muajsh i cili shkon në këtë përfundim. Si pra shikon të gjerë të zgjedhjet që zhvillohen në Vjesht? Zgjedhje që zhvillohen në Vjesht, parashikime të mëdha nuk mund të jenë, por fakti që Kurti u pajtua, do të thotë që edhe nga ana e Serbisë ka një farë pajtimi për sa i përket pjesëmarrjes së serbëve në zgjedhje. Dhe nëse marrin pjesë? Zgjedhjet, pa dyshim që ata duhet marrin pjesë, për mendimin tim, sepse do ishte katastrofë nëse nuk do marrin pjesë, por besoj që komuniteti ndërkombëtar do bëj presionin nga ana tjetër për të marrë pjesë. Sigurisht që ky lloj presioni do të çojë pasaj në ato që është dialogu, marrveshja, dhe marrveshja automatikisht kërkon si hap të parin të saj, domethënë, aplikimin e të paktën idesë të hedhur të draftit të asociacionit. Jo kryerjen përfundimtare të procesit, por të paktën draftin për asociacionin. Domethënë aty duan të dalin. Unë për mendimin tim mbetem gjithmonë idesë që isha e bindur që Kurti do vinte një moment që do të rrihiqeshe, po nxitoj pak sepse ti e di që po e di, po. Isha e bindur që Kurti, por do arrinte, domethënë, ai krijon tensione, krijon kriza, është në strategjinë e tij, në taktikën e tij, domethënë, që krijon kriza dhe pastaj kthehet krizës mbrapsht dhe duket sikur është ai që ofron zgjidhjen mbas krizës. Kjo është gjë e vjetër që kemi parë edhe me Serbinë të kaluarën. Vetëm në gjithë të lojë harrohet që Kosova ishte aleati më i besueshëm, ishte krijesa e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Perëndimit, domethënë harrohen shumë faktorë të tjerë që janë shumë të rëndësishëm për të mbajtur mend. Kështu që faktikisht shumë kredibiliteti në duart e Albin Kurtit. Gjithë historia nuk ka qenë totalisht në duart e Albin Kurtit, po pjesa më e madhe ka qenë në duart e Albin Kurtit, për faktin sepse ai po të kishte qenë, domethënë, po vërtet po kishte bërë interesin e Kosovës, fajin dhe gabimin do t'ia linte në dorë Vučićit. Kurse në këtë lloj forme ai e mori kryesisht vetë. Për sipër, gjithë problematikën, do më thënë gjithë tensionin që u krijua, a i ishte aktori kryesor që u akuzua nga Perëndimi, si fajtori kryesor i krijimit të këti tensione. Pashi koment interesant të një qytetari, për pytjen që të drejtova më herët, se do të falenderoj Gerta tani për të vjuar bisedën me të tuarit, po më jep një koment për këtë. Pytjen që drejtova, çfarë humbi apo fitoi Albin Kurti, ishte një analizë shumë e shkurtër e një qytetari, komenti thjesht po them, që thuaj në këto 2 muaj, përveç se u ftohen marrëdhëniet me Amerikën apo Bashkimin Evropian që i bëm për herë të parë të ishin kritik ndaj nesh dhe jo aq shumë ndaj Serbisë, gjë që të rroqi vëmendjen, u mbyllo po në Ballkan këto 2 muaj, ëh? Këto 2 muaj tensioni në veri të Kosovës bën që Open Balkan të shkonte drejt përfundimit dhe u fto edhe më shumë marrëdhënia mes dy qeverive të Kosovës dhe Shqipërisë dhe i referohem konkretisht marrëdhënies Kurti-Rama në këtë rast, jo popullit. Edhe në këtë aspektin e dy qeverive, Kurti-Rama, unë nuk besoj se ka qenë asnjëherë e ngrohtë më shumë se kaq, vetëm që ka qenë më e kamufluar dhe një situatë e kësaj natyre ku Rama vishet nga një rol ndërkombëtar, nga ndërkombëtarët, jo nga vetvetja, se ky është problemi, që e interpretojmë gjithmonë rolin e Ramës si diçka që ai e zgjodhi vetë dhe po e bën me kokën e tij. Rama është i veshur me një rol ndërkombëtar nga ndërkombëtarët dhe përballë kësaj situate edhe refuzimi i Kurtit për të takuar kalon në një kapriço vetjake. Domethënë, inatet personale midis dy kryeministrave vijnë shumë në pa në lidhje me një situatë të tensionuar si puna e kësaj. Por nuk besoj se kanë qenë më të ngrota apo më të ftohta përpara. Thjesht kanë qenë më të mbuluara, nuk ishin kaq të dukshme për ne.
Po jo, dhe do me thënë nuk ishte shumë të dukshme se s'kishte tension, po fakti që një kryeministër vjen dhe bën fushatë elektorale në një vend tjetër që është vendi jam, do me thënë, Kurti erdhi bëri fushatën elektorale, ka vetëvendosjen e këtushme, erdhi votoi, të gjitha këto janë janë shenja të qarta të një tensioni midis dy liderave të dy shteteve. Do me thënë, nuk është se neve pritëm që vinte ky moment. Open Balkan pasaj është një diskutim tjetër më i gjatë që do ndaloja që nuk mund ta bëj vetëm 2 minuta Gerta, ta dëgjosh ndoshta edhe komentin e Gashit se pash që po kishte reagime gjatë fjalës. Po jam shumë e bindur që Gashi nuk është dakord me mua. Gashi për cilën pjesë? Jo, krejt okay. Po Kurti atje në Shqipëri nuk ka votuar si kryeministër. Ka votuar si shtetas. Ai bindi. Po. E kjo është një lojë fjalësh, Gashi. Po, kjo është lojë fjalësh. Pasaportë të Shqipërisë të mos votojnë në Shqipëri. Jo, kjo është një lojë fjalësh dhe abuzim me atë që është. Është shumë lojë fjalësh kjo, nuk lejohet. Nëse ju keni shtetësi të Kosovës, unë po juftoj dhe do duhet vini sare që kemi zgjedhur. Nuk është kryeministre e Shqipërisë Gerta, se po ishte kryeministre nuk do vinte të votonte. Jesh i sigurt për këtë? Unë nuk kam një rol institucional dhe publik. Me qenë se ka pasaportë të Shqipërisë. Tu në Shqipëri. Jo, nuk është, kjo është lojë fjalësh. Apo ki qartë? Po jo, s'ka shkuar si privat person. Edhe një herë Arifit lutem. Ka shkuar me votu në Shqipëri me xhipët e qeverisë së Kosovës, nuk ka shkuar si person privat. Jo, ato është protokolli i sigurisë, sepse besoj që edhe mua edhe ju edhe Gertën, por jo Sidorelën, nëse marrim poste qeveritare dhe nëse bëhemi kryeministër apo kryeministre, protokollin e sigurisë nuk mund ta ndrojmë. Ju e dini që jo, për shembull. Unë s'kam shanse për kryeministra. Zero. Se kuptova pse kishit ju të tremur shumë se unë. Shqiprimi dhe kuptoj se është politik, po. Gerta, po. Për çfarë kam mundën ai më shku me votu në Shqipëri? Për çfarë do të pasni protokoll të sigurisë? Ai po shkon shtetin e vetë, ka shtetësinë aty. Për çfarë mundut? Jo. Ai është kryeministër në Shqipëri. Edi Rama, kryeministër Kosovës. Gashi, ti po bën vetë sikur se kupton se gjithmonë kur bëhet kjo tema, pse erdhi Kurti votën Shqipëri, ti bën sikur se kupton. Po pse nuk bën Rama pra? Si shohim gjërat nga diçka jetë ndryshe. Po Rama nuk ka ardhur me Partinë Socialiste të garojë në zgjedhjet e Kosovës. Gashi, mos e bëj si çdo ti bisedën. Asi Dorela. Ne të regjistroni Parti Socialiste në Prishtinë, unë zyren time po ja lejoj, do thotë ne të vijë të ka bazën këtu. Po jo, dhe jo, se nuk votojnë ai dhe për krasit e tij. Nuk po themi nuk mundet Rama, po themi nuk e bën dhe pse e bëri Albin Kurti, se që mundet gjithë. Ai ka shkuar në televizion që ishte atë natë, do thotë se po mos ta bënte atë show televiziv. Kurti do ta pranonte së paku për një kafe, pasi që u dërguan këto 13 marrëveshje dhe u nënshkruan. Show televiziv te Klan Kosova. Takimin me Kurtin e kishte më herët në orën 5. Intervista ishte mbrapa. S'do ta takoja Ramën, po thriste për mua të shka foli për Albin Kurti në atë show televiziv. Do thotë me aso, ka me bylle, me gjera të tila, a e do ofendoj pjesar të këforit duke thënë që këta nuk janë ushtarë të Kosovës, edhe qëfar ka Kurti që janë sulmuar, ka ushtarë brutalisht sepse janë italian dhe janë do të përkasive tjera nasionale. Dhe kemi të qëpër gjithë atë. Shkullaj, shkullaj ta bësh luftën me ushtarët edhe tjerve. Unë me Zutin Arifi nuk kam kurfar problemi, po shpetë të gjaj. Okej. Ja ta falenderoj Gertën. Gerta, falimderit që të vijë bisedën. Falimderit. Po, Arifi, tani dëgjohesh. Ka dënëherë më duket shumë e çuditshme debatit të cilën në vendosin vetëvendosja në Shqiptari. Ma shumë e kam preokupim Edi Ramën sësa Aleksandr Vučić. Ma shumë e kam preokupim Shqiptart të cilët mendojnë ndryshe sësa Sërbet të cilët punojnë në koordinim me ndërkomtart të cilët vetëvendosja për e forcon pozitën Sërbijës tek ndërkombëtar. Çfarë problemi kemi ne me një kryeministër shqiptar i cili mundohet për të mirën tonë si shtet antar i NATO-s, si kandidat për Bashkimin Evropian, si lider kryesor në Western Balkans, në Ballkanin Perëndimor, me anë në Kosovë edhe me u taku me njëri tjetrin edhe me bisedu për situatën për me zgjidhje. Çfarë problemi ne kemi? Unë Tomin në respektohemi, por të thjeshtë kemi qëndrimet të ndryshme. Unë e kuptoj kur do me mbron Kurtin edhe këto është në rrëve. Pra ta dhe në fiksë të rrëve që kemi qëndrimet të ndryshme, po t'i kishmi të njëjta, do t'ishmi vetëm njëri.
Po, ama shqyë që nuk imi një për shkak se diversiteti i mendimeve që lejuar, vetëm tek populistët nuk është, sepse populistët mundohen për mes një populizmi me përqa edhe me kriju një problem se sa me zgjidh një problem. Ata nuk janë të interesuar, populistët nuk janë të interesuar me gjetë një zgjidhje për të amën. E unë shqyqër zotit nuk janë populist, edhe shqyqër zotit nuk e kam mendimin e njajt me vetë vendosin, edhe kjo juve janë dimon, sepse me pas na ketë mendimin të njajt tonë. Ja? Na e kryon një dritës rajsh, na e kryon një... Nuk duhet kemi mendimet të njëjta, po... Po mendimet tuaja si pranojmë, thua Tigashi, e kuptoj, e kuptoj, po. Zoti Rama është ai iniciatori i përplasjeve, ai e bëri një gjë shumë të keqe, dhe që i shkojnë favor edhe Serbisë dhe Vučićit, e anuloj, dhe thot, takimin e dy qeverive me 14 qershorë. Dhe unë nuk po e them, dikush tjetër ndoshta ka thonë se nuk është ashtu, dhe të njëjtën ditë na ndodhi edhe diçka tjetër edhe shumë më e rëndë, do thotë që u kitë na punë tre polec. Data e njëjtë, dita e njëjtë nuk ka kurfar, do thotë, kurfar lidhshmërie, siç që nuk ka lidhshmëri, do thotë, dalja e këtyre incizimeve me deklarimin e Kurtit, do thotë, me këtë ofertë për shtensionim të situatës. Por unë me qëllim të mirë po ju pyet, zoti Arifi, me qenë se jeni kryetari komunës, dhe me qenë se sa unë e di, do thotë, në pjesën e Bujanovësit, Preshevës, Medvegjës, janë rreth 100.000 shqiptarë. Po pse nuk kërkoni të drejta çfarë i kërkojnë serbët në veriun e Kosovës dhe situata besoj që do të ishte e njëjtë. Pse nuk protestoni në mënyrë të dhënshme, të dirigjuar thojza po them nga Kurti, nga Rama apo nga cili do pris shqiptar dhe që gjërat të bëhen faktikisht të tilla, saqë atë që e kërkojnë ata për veten, ta kërkojmë edhe ne për ju. Duket që nëse ne kishmi pas një situatë të tillë, nëse ne kishmi pas sërb të kulturuar sa që jeni ju atje, kjo situatë për tensionim, e shtensionim në veriun e Kosovës nuk ishte temë fare. A di pse? A di pse? Sepse që veriun e Kosovës i është me vite, me dekada, por edhe në këto vite ku ka vëllëheq Albinin, e ka anashkaluar edhe e ka dëmtuar vetën më së pari, duke mos na përfshirë shqiptarët e Luginës së Preshevës në strategjinë e tyre. Sepse serbët në veri të Kosovës janë vetëm kaq aktiv, edhe janë vetëm kaq brutal, sepse me vite financohen deri më tani rreth 800 milion dollar nga Beogradi. E në qofë se ti e bon tash një krasim shumë të thjesht, na e kena marrë deri më tani 2.8 milion euro, që 20 vitet të fundit pas luftës, e deri sot, me të cilët ju biles në fund këto 2 milion euro i kanë keq përdor duke u udhëhequr nga vetvendosja. Pra, na nuk kemi pas një Prishtinë mbrapa siç e ka pasur serbët me Beogradin. Ata ja kanë pasur Beogradin, cili ka pasur mbrapa. Atëre nëse si keni bërë... Kosovë, po lidhuni me Shqipërinë. Shqipëria është më e fuqishme, është më e fortë. E kemi kryeministrin edhe më të gjatë, më të fuqishëm, kështu që lidhuni me te. Dhe lene Albin Kurtin me qenë se nuk po ju ndihmon. Por dërisa ju rrini në këtë pozicion, do thotë të nënshtruar 100% nga Serbia, Serbia është okej, kur nuk do dërgon as kujdes, as ushtar atje për ta qetësuar situatën. Dhe ju e dini kur e haqën lapidarin e UÇK-s, a kishte diçka, do thotë, a kishte ndaj reagim të fuqishëm ju? Ej, unë u mundova më të ndëgju. A po bëni më të ndëgjume, se në qoftë Po, me të dëgjuar, okay. Po, jepe përgjigje në Arifi se dua të të kërkoj edhe një koment. Dua të... I themi së të relesh në aftoj live në emision se kështu nuk për dëgjohme. Dëgjo, Arifi, jepja përgjigje në Tom Gashit, jeni të stuar kur të doni në studio, po të lutem, pas të japësh përgjigjen, do më japësh dhe një koment për një foto që do të të tregoj. Po ti pari, pas taj Gashit do më japi komentin për foton. Po jo tani regjia, jo tani foton, regjia, më ndihni, ju lutem, do i përgjigjet njërë Tom Gashit, hoqët efektin e fotos, vazhdo, Arifi. I ki surprizat shtu të i kaluara si Dorela. Nuk jam në të njëtën limë regjin, kam përshtypjen, janë sinkronizuar. Arifi, pa tjetër, po. Ske ku me di që farë surpriza jo foto, e kena pa të gjithë. Po pra po, nuk e doja të përgatisja Gashin për gjithur sjarimin për foton. Nejse, më këthe përgjigjen, Arifi, të lutem. Çdo koment në atë foto është më tepër sepse flet më shumë se nimi fjalë. Për mua, edhe një herë thëm, une, sidomos Tom, në të kishe lutë, të dush me ditën, une jam me vite avokoj
për një Tiranë ose për një Prishtinë, e cila sinkronizohet me shqiptarët e Luginës së Preshevës, e cila na inkuadron në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, e cila na mundson neve të drejtat mi pas të njëjtat sikur që kanë serbët në veri të Kosovës, e cila na parandalon ky dialog, që na parandalojë nga pasimi i shqiptarëve në Luginë së Preshevës. Të gjitha këto temat unë kërkuar edhe i veç pak. Unë i kam kërkuar, edhe i kam kërkuar të gjithëve kryeministrave, por edhe këtij kryeministit aktual. Asnjëherë nuk e kam dëgjuar në Albinin që ka folur për pasivizimin e shqiptarëve, asnjëherë fare. Asnjë mbështetje nuk e kam pasur në vitin e kaluar në cenzusin e cilë për të mbajtur për shqiptarët në Serbi. Asnjë moment nuk e kam parë unë që Albin Kurti u kon serioz në dialog apo në qëndrime të tija pas dialogut në preskonferenca në lidhje me shqiptarë. Përkundrazi, për shqiptarët e Luginës së Preshevës, përkundrazi e kam parë biles që ka bërë edhe shaka me neve, duke i thënë një herë Borelit, duke i thënë dytën e herë edhe Edi Ramës, provonë një asociacion aty ka Lugina një herë e pastaj ju mundi më fol për asociacionin në Vit. Pra, për funksionon atje, funksionon edhe Kosovë. Objekt eksperimentesh të askujt, na jemi të luftu këtu për mbijetesë dhe ne nuk ja bëjmë dëkujt politikën i cili mendon që përmes krizave me sjellën rezultate. Për mua Albin Kurti është një dështak i cili di me lexu libra shumë, ama nuk di me praktiku asgjë në teren, edhe në realitet. Edhe kjo sot çka ka ndodhur me tërheqjen nga opozita është pikërisht kjo. E ka menduar teoretikisht, u ballafaçu praktikisht dhe realisht u tërhoq. E për mua nuk është një politikan i cili neve mundet më nëndimu shqiptarën në Luginë të Preshevës, po për mua, ai person për mua e tregon një kërcënim të thellë ndaj partnerëve tonë ndërkombëtar, kur i quajnë naiv, kur i quajnë emisar të pavlefshëm, kur i quajnë pepa tajga bashkimin evropian, kur nuk bashkëpunon edhe sinkronizon në shtetë ndërtim edhe në shtrirën e sovranitetin. Edhe ti gjithë ditën për mua, it's okay, ama realiteti është i shkaqetur. Jo, nëse lejon si dorë. Po, patjetër që do të lejo ti përgjigjesh. Dhe pastaj do shajm foton, po. Foton e pam. Nëse Albin Kurti është duke krijuar kriza, në cilin shtet po krijon kriza? Shtetin e Kosovës. Albin Kurti nuk është ky i mahershmi, do thotë që plotëson të çdo fontan të dëshirave, të Vučićit dhe ky nuk do t'i lejojë këto struktura paralele, kriminale, deri sa u shpallën edhe organizata terroriste, që t'jen alfa dhe omega në veriun që është shteti jonë, që është teritori jonë. Dhe prapo e përsëris vetë vetën, të thëtë, nëse Albin Kurti është iniciator i krizave, i dëshërojmë që sa më tepër kriza të formoj të tila, të inicioj të tila me qëllim të kthimit të sovranitetit të Republikës Kosovës në këtë pjesë teritorit tonë. Sepse disa farë Albin Kurtit e harruan, po i harruan edhe pjesë tjera, falen teritor, dhe thot edhe Mali të Zi, merret i falen teritor, edhe Maqedonisë, po me Albinin kështu nuk shkon. Ndërsa, unë ja u shënova këtu, për pjesën e parë të shkruar e ki, pajtohem me ju, kuptimin që nëse kërkon nga qeveria e Kosovës, nga qeveria e Shqipërisë, nga Edi Rama që shumë ai gjatë, se Albin Kurti edhe mai fëqeshëm, ka lek ma shumë, ka teritor ma shumë, edhe nëse kërkon nga qeveria Kurti, dhe nëse nuk përkrahin, unë do të bëjmë protestu me ty. Po që 5 vjetë jam të kërku, Allah, që 5 vjetë pishime, që dhe 5 vjetë... Kërko pak ma shumë, shtu, kërko pak ma shumë. Në ziti pak ma te, për kryo pak trazira atje dhe vinë dimoj. Okej, vëqë një pyqe kam, që të më lejon. Po pa tjetër. Okej, qoftë se qëllimi i krizëve të krijuara artificialisht, se kja për bjetë kështu, po krijojnë një krizë artificiali për mund me arritën një hapë më larkë. Okej, qoftë se pra, kjo është aja strategia, atëherë unë përdu me ditën, pse pastaj edhe ka negociata me listën serbe jo transparente? Pse bën, pse dërgon të grupit të deputetëve me negociu pikrisht me qëto banda, me komuniku pikrisht me shetë? E ki, zëtë Jarifi, e ki gabim, po unë e të një kështu si burt mirë, nuk një të dryshe që dikush mundet me folë, edhe të njësi intelektual, të ardhën prej Gjermanis, por nuk ishte negociata, ishte një incizim në zyren ku janë zyret e deputetve të lëvizjes vetëvendosje. Mimoza Kusari Lila është udhëhecë e deputetve të vetëvendosjes. Ishin çështje brenda parlamentit, jo që shkoj dikush me bisedu me diken, me Radoj Qiqin, me Simicin, ambo me Kënda,
të kësaj liste sërbe, sepse vetëm Albin Kurti ja pruni situatën Radoj Qiqit që mas tjetë as fizikisht Kosovë, sepse ulqu flet arrestin ndërkombëtar, është kërkesë për arrestimin e ti. Albinin më së përzim me këta të tjerë që pranonin me tesha sportive dhe që hynë të aj në zyrën e kryeministrit si kur me hynë në shtëpi të vet. Albini janë ndryshe, ndërsa këto incizime që nuk janë përgjime, sepse përgjimet i bën prokuroria, nuk i bën çështjet private, që janë para një viti, ishin për ta shty votimin e draft ligjit që kishte të bënte me lirit fetar dhe me çështjet të tjera, që fatkesisht me nenin 89 kushtetutës tonë është e parapam që edhe minoritetet të votojnë dhe lista sërbe duhet votonte okay, me 2 të tjera. Se nuk duat të se nuk që ta lidh me bisedën, Arifje, se të lidh me bisedën. Shojmë pak foton dhe a ka ndonjë shpjegim Gashi se pse nuk është zonja Kusari Lila këtu në këtë foto? Një, e dyta, çfarë ka kaq shumë për të qeshur? Po sepse ajo e tha vetë, do thotë po që se është mungesa e mimozës aty, dhe thot ju duhet jeni të informuar, sepse e tha vetë mimoza mbram në një studio televizive, që ka qenë me një takim tjetër dhe jo që është ignoruar. Se po të ishte skandal, dhe thot ky incizim, që e bën lista sërbe dhe duke pretenduar që tani ka arë momenti për ta dëmtuar në vizin vetë vendosis bashku me disa parti opozitar dhe individ, dhe thot që janë Kosovë që bëjnë gjërat të tila, kjo do të ishte efektin e vet dhe efekti i parë do të ishte shkarkimi i mimozës, gjë që as që është përmendur, as që është komentuar. Me qenë se janë dëgjuar këto incizime dhe është parë që aty nuk ka asgjë ilegale, nuk ka pazare, nuk ka çështje që dëmtohet shteti, por është folë për implementimin, respektivisht për votimin e ligjeve, për çështje shtetërore, që ne kemi obligim që të implikojmë edhe Gashi, minoritetet. Jam dakord me sqarimin që je duke më... Kam kufjen hapur, regjia, ju lutem, dëgjoja gjithkohës shumë zhurma. Gashi, të lutem, më shpjego diçka. Çfar ka kaq shumë për të qeshur që po qeshin të gjithë në këtë foto? Çka ka ndodhur? Pra, cili është mesazhi i fotos? Unë nuk di që po qeshin, më nëvaz po më thumë unë. Jo, e kam për foton, pra, sepse fotoja ka një mesazh se unë jam e sigur që Albin Kurti... Jo, se kisha me ty, ose unë s'mund të të them ty pse po qesh ty, jo, absolutisht. Bashkë qeshim gjithë ditën, ideja është pse po qeshin aq shumë të lumtur zonja Gërvalla, e cila ka pasur përplasje jo pak të forta me Bashkimin Evropian dhe ka marrë dhe përgjigje e të tjerë me radhë. Vjosa Osmani, e cila është treguar edhe ka Kurtit, po kryesisht ka Bashkimit Evropian dhe ka pasur ca kritika të thëna me shumë finesë. Kurti duket shumë i lumtur, Bislimi, Glau Konjufca. Çfarë po ndodh? Unë besoj që duhet të pyeten ata që qeshin me këtë fotografi, ndërsa unë përgjigja në atë se kanë shikuesit interesim të madh, pse mungon mimoza aty. Do tani, të unë si shikuese, po ta bëj unë pyetjen si shikuese, jo si moderatore. Po të kisha mundësi të flisja me Tom Gashin, që e kam dhe Jakuba bisedojmë bashkë, pyetja është, pse s'është mimoza Kusari që ti madhe që ka qenë zënë me një takim tjetër më të rëndësishëm se çka me presidentin dhe kryeministrin e Kosovës, s'ka problem? Për kafe nuk është kjo ti, shes se si janë dveshur, e shes që është një bisedë do të relaksuar. Normal janë dveshur. Po pra, tani unë dua të pyes, ka 2 muaj që digjet, në thonjza po edhe në realitet, veriu i Kosovës. Mbas 2 muajsh, unë shofë zonjën Gërvalla, presidenten e Kosovës, kryeministrin e Kosovës, kreun e kuvendit Kosovës, të ulur në një kafe duke qeshur, dhe po të pyes, pse po qeshin? Po, këtë mua, sa është fotografi që nuk kam sharen, se të... Mos e jep sharime, se po më thot Arifi, pyet të mua, thot se ta them unë. Arifi më thuaj. A duhet vajtoj? Ja ta gjej Arifin. Respektojmë sovranitetin në pjesën veriore të shtetit tonë. Tani, në qoftë se unë nuk po them të vajtojmë, por në qoftë se një ushtari i Kforit ka humbur këmbën se ka pasur përplasje në veri 2 muaj dhe se do bëjnë edhe njëherë tjetër zgjedhje që Kurti thoshte nuk i bëj, po tani do t'i bëj dhe se ka çuar gjithë forcat e policisë dhe ushtrisë në veri të Kosovës, shumë për të qeshur, nuk është se kishte vend. Prandaj edhe po të pyesja, po le të ma thot Arifi. Kjo fotografi nuk është atë ditë kur ai humbi këmbën. Jo. Edhe kjo fotografi po pajtohet me ju 100%, nëse do të ishte kjo fotografi ditën e asaj proteste, të dhunshme që ishte sul ndaj Kforit, nuk ishte protestë. Jo, pra jo, prandaj un po të pyes tani, pas 2 muajsh që ka tensione në veri të Kosovës. Të Kforit. Kfori ishte i sulmuar brutalisht dhe kjo foto. A të ti marr Arifi, do ta jap fjalë, vetëm të lutem më lër të bëj një hyrje. A të ti marr me radh Gashi, ta kesh më të qartë idenë, nuk po më kupton. E para,
Gërvalla ka përplasje me Bashkimin Evropian, me deklarata shumë të forta, duan të na fusin luft, po na bën me ile, po mbajnë kraun e Vučić etj me radh. Po ta them shumë të shqiptarizuar sjarimin. Zonja, ja ta mbaroj. Zonja, po të marr arsyet se pse ndoshta nuk kanë kaq shumë vënë për të qeshur. Nëse zonja Gërvalla ka probleme me BE-n, nuk është shumë për të qeshur që BE-ja paska probleme me Gërvallën, që ka një post rëndësishëm në Kosovë. E dyta, Vjosa Osmani dele dhe thot mikut nuk duhet i mbyllim derën, e tjerë me radh një mesazh me fines për Kurtin në momentin e tensioneve, nëse kujton pak javë më parë dhe e than Parlamentin Evropian në Mosgaboj që ishte e rëndësishme. Kurti nuk po flas se dihen problemet me Kurtin, Kosovën, Vučić, dialogu, SBA-ja, Rama e të tjerë. Glau Konjufca mori një mesazh të çuditshëm pasi u takua me Ramën, se tha nuk na do të mirën ne, duket se Shqipëria s'po na kupton, se ne jemi kështu, se ashtu. Pra, tani më fal, prandaj të pyes pse po buzqeshin, se të gjithë kanë nga një problem përkatës. Se për mua atje të qeshur gjithjetën. Po edhe ti ki probleme, besoj, do njëherë dhe qeshësh edhe në mënyrë të papërshtatshme si pas ti. Unë fakt jo, po në kafe nuk e kam qeshurën me detyrim, do shta në emision do njëherë, ndo një rast. Po, Arifi mund të ma japi sjarimin, Arifi po, më thuaj. Beqen se unë nuk për di, Arifi besoj që e Arifi është duke qeshur njësoj si Kurti në foto, po Arifi. Po, pëtë pëse qesha i tani. Po, po, ja e pyeta, e pyeta. Po ne ta garantoj që ta ja përgjigje më dur se sa Tomi që jo të e dhonë, se Tomi jo të e përdor logikën e avokatit edhe të juristit, edhe nuk jo të e përdor logikën e politikës, kurse ti jo të e përdor logikën e politikës, edhe që aty pe kërkon pyetjen, edhe për këtë e përgjigjen, për këtë arsye. Balkoni i hapur, tha Kurti, tani më fal, më politik se balkoni i hapur që thot Kurti, se kjo është të tallesh tani me Ballkanin e hapur, dhe ti e kupton shumë mirë nga që pa bën sikur s'mo kupton. Një pasdite, Arifi do ma japi përgjigjen. Një pasdite e këndshme në balkonin e hapur të qeverisë me presidenten, kryetarin e kuvendit, zëvendës kryeministren Gërvalla dhe zëvendës kryeministrin Bislimi. Ma shpjego Arifi. Azo për mua një herë kur e kam parë vetëm foto pa tekst, për mua më ka rënë dorëmend një fjali këtu që e kam mësuar në Preshev, nuk e kam ditë më herët, si më thonë, thonë, po kesh me betin e vetë. Me atë betin që e kanë bo këta, me atë problemin që e kanë bo këta, njëri kesh ka të njëherë me vetë vetën. Atë pikë se pari njëherë kesh me vetë vetën. Por të lexova tekstin, normalisht në kuptum që është një, si me thonë, një metafor, apo një indirekt qasjen dhe i edit, për të cilën kam me drejtë në qatë moment, në du të me qenë të drejtë, unë nuk em shejkët, në qatë moment kam me drejtë, për shkak se Albin Kurti e ka kundështu prej në start Balkanin e hapur, kurse Knej Edi e ka forcirat ideje në Balkanit e hapur të i masë, edhe pse për mua unë kam qenë kritikë në aso ko, sepse nuk ka qenë koncepti mënduar mirë, se në fillim ishkë mini Shengenit, ta në pastaj e bërë Balkani hapur, dhe kur ti e ndronë emni një projektit të në shijet që prejnë statë nuk e ki pas të qartë se ku po do me mëri, por ama edhe kjo të regon që Edi Rama di me reflektu edhe di me kontekstualizu aktivitetet e tia politike, gjithë të cënë tipi Albinit nuk mujtësh me thënë. Unë e shofë në tavullin këtu dy persona, falë, të cilët e kanë quajtur partnerët tonë ndërkombëtar, ose naiv, ose tigër të letrës. Edhe unë s'pedi këta pikap e marrin këtë forcë, se me thënë këtë, thua ti se këta jonë kohënën Hasan Prishtina edhe Ismail Qafati, edhe thua ti se këta kanë bërë do njëherë njëtën e vetë luftë, edhe thua ti se këta do njëherë njëtën e vetë e kanë punuar vetën një orë punë mërenda ditës. Këta asë një rezultat njëtën e vetë nuk kanë mujtën më arritën, edhe ta shneve në tregojnë se këta mujtën më thonën naiv Amerikës, edhe mujtën më thonë tigër të letrës Bashkimit Evropian, edhe dalmi pim kafa dhe ja majmi 818 midis Prishtinës. Azo për mua është vetëm dopt kjo. Shumë është dopt edhe vetë besim artificial se po më thoshtë e një qka Arifi po Gashi po më thoje nuk je fer se zotit Arifi e një ansh me shumë zotit Arifi i tregove për teksin e fatës mua ja sepse bën shumë mirë nëse kanë përqesh Balkanin e hapur do t'a bërë edhe unë ti që nge po, ti që nge për pro, kanë bërë shumë mirë thua që jo kanë bërë shumë mirë
Nëse ka qenë për Ballkanin e hapur, kanë bërë shumë mirë për ta përqeshur këtë Ballkan të hapur që Zoti Rama veçan nuk na shpjegoi që do të jetë parajs, do thotë për gjithë, po posaçërisht për Serbinë. Po ndoshta do ishte Ballkani i hapur parajs, po të ishin gjithë bashkë, po nuk u bën asnjëherë bashkë. Këtë se morëm vesh kur ne. S'duhet Kosova të ishte sendveç mes Serbisë dhe Shqipërisë, do thotë nuk mund të hynte sendveç dhe posaçërisht kur Kosova nuk mund të ishte barabar, sepse nuk, ishte shtet, nuk është shtet i njohur nga ana Serbisë. Dhe po që se Rama, këtë energjin pozitive që e ka... Aj shumë sa po i lute i vucit që i kurtit që ajde në Open Balkan, më shumë se njoje se kaq. Tash jam në element, tash të tregove, tash mi hapes... Balkonin e hapur, kjo është të talesh. Balkonin e hapur, që i bje, balkonin e hapur për ta mbyllur atë balkon... Dhe po që se Rama do të shpenzon të pak, apo pjesërisht këtë energjin pozitive që e ka, do të thotë në drejtim të shtyrjes në agenda ndërkombëtare, se Zotja Rifi ta, a i ka informata ma tepër se Shqipëria është pjesë e NATO-s, ta përdorte në favor tonin të bëjë trysni në Serbi, edhe duke i përdorur aliat, edhe në kombet e bashkuar dhe kudo tjetër, rezultati besoj që do të ishte ndryshë dhe ne nuk do të kishim si kriza, të iniciuara do të nga Serbia në teritorin tonë, sepse po që se do të kishte kriza në Serbi, dhe po që se Albin Kurti, jo do të themi kështu, do të acaron të situatën, qoftë edhe shqiptarë për të krijonin kriza, shqiptarë që jetojnë, do të preshej Bujanës dhe Medvej, do të ishte një situatë krejtësisht ndryshe, por Albini po e mbron shtetin e vetë, po e mbron teritorin e vetë, po e mbron kushtetutën e vetë, dhe ne nuk i kemi faj që Vučić do të për çështje të brendshme Kosovën e mban ende si territor të vetin, kushtetutën e tyre dhe që bën 1 milion dallavere do të për të mbetur në pushtet. Po pse nuk po vet pak për bulinin që Amerika e bëri do të futi në listë zezë? Do të të pyes edhe për atë, po të mbaroj me ballkonin. Po, Arifi. Ka qenë shumë mirë. Perfekt, ama të vesëm në ty diçka. Kështu, pikë së pari një, mos më thuaj zotri Arifi se na kemi qenë në Facebook friendor jam Shqiprimi. Ja, unë po tom, ti më thua Shqiprim. Kemi qenë friends, nuk jeni më. Se si më? Nuk jemi më piku ja tipu kurtin, unë nuk i kam friends. Kush e hoqi kë? Kush e hoqi? Të ka ishur Tom Gashi. Jo më thap dorë. Tom Gashi të ka ishur nga Facebooku. Jo. Unë se kumë unë nuk i menaxhoj mediat sociale, nuk kam qasje, por mua më kam fshin të gjithë. Keti kam pas friends. Tom Gashi ka hequr nga Facebooku kreun e komunës së Preshevës. Tani e vërtetojmë, fare le. Po mos ka hequr në amin, kështu duke përdor telefonin tim. Atëherë, do e quash Shqiprim, kaq të kërkoj, po. Po, no way, çfarë prova se ne edhe kur e shef Franc, ku e është kjo dres kamere? E shef që është Franc? Po nësë jetë i kërë? Nuk kumë kipë. Po që nuk kipë. Shumë nuk e kam. Mund të zhjithi privatisht këtë bisedën e Francit në Facebook. Si do re lën nga onë. Të edhe mesajji? Po që këta në vishpë. Po, ju lutem. Kom me, ko njeri. Këshëre, une e kam një pyqe. Se për fokusohësh Gashi, po mirë, po bëhemi serios, lutem, se kjo mua veti Facebookut interesant. Thjesht donte që të të thoshte më quaj Shqiprim dhe jo Zoti Arifi, po. Okej, regu. Se na për fokusohësh në tema të cilët Kosovës nuk i sjelin asgjë, vend se më fokusu në temët të cilët Kosovës i sjelin gjithë shka. Pse për juvo është kaq e rëndësishme, edhe për Albinin, edhe për ata të cilët e kanë bërë këtë foto, me thumbun, fojza, Ramën, me një postim me ullinë në Balkanin e hapur, i cili nuk është aq i rëndësishëm si që keni potencu edhe ju me herët, edhe une e kam potencu, se nuk është Balkanin e hapur një projekt shumë i duhe për neve. Pse për sojmë i vetën aty, në vetë se me fokusu në mardhënje tona të cëtë të kimi në më ndërkomtat. Edhe këtu një nëm pyqje. Une të ja tha shumë, me shtri sovranitetin, me mbrojt kushtetutin, me mbrojtën edhe integritetin teritorial, une nuk e besoj, po as ti nuk e besoj njëm i bindu, që pashtet e bashkuara,
as nuk mundet të më mbrojtën kushtetutën, pa shtetet e bashkuara, as nuk mundet të më mbrojtën integritetin territorial, dhe pa shtetet e bashkuara, as nuk mundet të më mbrojtën suverenitetin i shtetit. Pa asnjë, domethënë nuk është Albin Kurti i cili është duhet bërë këtë, se kur ke momenti kur i kit na punë ata tre polic, Albin Kurti bën një ftesë ndërkombëtare me zgjidhje këtë problem, se nuk ka mujt me hinë Serbisë në përburgjët e tërë mja tërheqen ata tre. Po paskon Amerika me ja pas kitë në pu, i kishë pas special force atë në burgut, edhe i kishë një njëru, edhe i kishë këtuj në vendin e vetë. Pra, mos të bëjnë e vetë njerës shumë fantazera. Shumë. Mos të bëjnë njerës populistë. Duhet me tonë diska tjetë. Sepse nuk e meritojnë shqiptarët nuk mashtu në këtë form populistë pandër prejë. Se... A vëdit, bomo pak realistë. Shqiprim. Se jemi drejt fundit. Krejt jemi okej, po besoj që... Mujtë është me shtru së vërëtetin, ashtë nuk mujtë është me implementu kushtetutën. Të trijat, të gjitha, të trijat, edhe kushtetuta, edhe teritorori, edhe shka, edhe sovraniteti, gjërët të cëllët Albini në fillim të karierës të ti i ka kundërshtu te i masë. Në atë kohë mirë ka bërë që i ka kundërshtu që të bëtë më mirë, sepse ne po i pësojmë dhe thot edhe zgjedhjet e mahershme, do të me planin akti sarit që ju dha kaq të drejta sërve, për vetëm një çështje për ata që na shohin. Po, shumë shkurt. Unë nuk jam zëvendësues se vetë dosje. E din njerëzit se kush je. Gashi, arsyeja do të shpjegoj para se ta mbyllë dhe ju falenderoj të dyve, arsyeja sepse nuk të pyes për shpallin në ngrata në Serbi, nuk të pyes sepse përgjatë dy muajve që kemi pasur lidhje direkte bashkë në program për situatën në veri të Kosovës, thuajse në të gjitha më ke thënë që BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë më dashamirëse me Serbinë dhe më të ashpra me Kosovën. Dhe në fund nongratat u shpallën në Serbi. Po prapo e them kështu, deri më tani ka qenë kështu. Dhe qëndrueshmëria e Kurtit do thotë e solli këtë tensionim që besoj pjesën tjetër duhet ta kryjë Serbia me presion. Okay. Dhe i pa deklaratat në e samitit të NATO-s ku fatmirësisht ishte edhe kryeministri Rama. Të falenderoj shumë. Po, një koment fundit, Arifes, do mbyllim. Une motin e dim se kush është këtu në Serbia, kush nuk është. Volini e Vučići e të gjitha ta të cilët janë dorat të zgjatur të Miloshit e kanë meritu me qenë në këtë listë. Moti ko. Ja? Na nuk kemi naiv, na i dim këta këtu. Por, shka për mu është më nësi me kuptu nga këtë kjo, ja? Është. Sa i sigurt është edhe Albini që nuk ka me qenë në qatë listë, qovë se i thotë dukujt naif në Amerikë. Që kjo është? Jo, ajo është shprejhje mendimi të lirë, mundet më kuptu edhe pak më ndryshe, por jo Albini që është trafikant i arpe, Albini nuk trafikant drogë dhe Albini nuk bën, nuk bën veprime për ta destabilizua regionin, për Albini bën të kundërtën, për të arrujtur sovranitetin dhe kur erru sovranitetin, erru edhe qëtësin Balkan, sepse ironin më me... Që Kosova nuk thejet ma në Serbin kur. Këto krizët kanë krijuar rezultate. Kurti një gjë e ka që nuk ja ishtë do të askush, ironin më me fines që përdor Kurti me Ramën, nuk e përdor askush tjetër, paktën edhe në Shqipëri. Atë lloj ironie që përdor Kurti. Ju falenderoj nga balkoni i Euronewsit, Gashi, faleminderit. Arifi, ishte kënaqësi, shumë faleminderit. Shumë shkurt, një hapësirë publicitare, kthehemi përsëri bashkë.
Kemi vetëm një orë nga fillimi, po themi, i mbledhjes fundit që do të mbahet për të hequr imunitetin e deputetit Arben Ahmetaj. Kam në këtë çast në një lidhje direkte e Xhola Sheun, e cila ndodhet pikërisht pranë kuvendit. E Xhola, të përshëndes, a janë duke u mbledhur të gjithë antarët? Mirëdita Sidorela, në orën 16 do të zhvillohet për 24 orë, pra brenda një afati kohor të shkurtur, për herë të dytë mbledhja e Këshillit për rregullore në mandatet dhe imunitetin. Duhet thënë se një pjesë e antarëve janë brenda kryesisë së kuvendit, pasi ditën e sotme ka patur një sër komisione gjatë paradites, ku ata janë antarë, ndërsa na ndajnë rreth një orë nga kjo mbledhje e dytë, ku këtë radhë ndryshe nga dje, ku radhën e kishte kreu i SPAK Altin Dumani, një nga prokurorët e çështjes, i cili parashtroi përpara antarëve të Këshillit për rregulloren mandatet dhe imunitetin të gjitha akuzat që rëndojnë mbi zotin Arben Ahmetaj, deputetin e Partisë Socialiste. Sot do të jetë radha e dy avokatëve të tij, Henrik Ligori dhe Ardian Visha, dy avokatët mbrojtës që ka zgjedhur zoti Arben Ahmetaj për t'i përfaqësuar, pasi ditën e djeshme ai nuk ka qenë pjesë, por nga ana e përfaqësuesve mbrojtës është konfirmuar se zoti Ahmetaj nuk ndodhet në territorin shqiptar, por pa dhënë detaje të tjera rreth vendodhjes së tij në shtetin në cilin Arben Ahmetaj ka udhëtuar. Ditën e sotme do të jenë dy avokatët, të cilët do të kenë parashtrimet e tyre sa i takon klientit të tyre në këtë radhë, Arben Ahmetaj, dhe më pas do të jenë pyetjet e deputetëve. Duhet thënë se
Një ditë më parë ka patur tensione dhe debate për minuta të tëra, duhet të më për rreth 90 minuta, debatet kanë qenë mes majorancës dhe opozitës sa i takon mënyrës se si duhet zhvillohej kjo mbledhje. Në kërkesën drejtuar kryesisë së kuvendit dhe kryetares Lindita Nikolla saktësohej nga ana e SPAK se do duhej që mbledhja të zhvillohej me dyert mbyllur, aty nuk janë lejuar asnjë fotografi apo asnjë plan. Sot votohet, është përfundimtare, nuk është se ka më shanse që të shtyhet për më tej apo jo. Mbledhja sot me do të jetë e fundit, nga komunikimet që kemi patur nuk do të ketë një mbledhje tjetër, por më pas do të jetë rradha e një raporti që këshilli i mandateve do t'i përcjellë seancës plenare. Duhet thënë se opozita ka këmbgulur që ditën e hënë kur kërkesa mbriti në kryesinë e kuvendit që zhvilloi pa atë ditë mbledhja, por kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla vlersoi dhe nxori një urdhër që do duhet të zhvillohej ditën e dieshme. Kjo do t'jepte mundësi që çështja Arben Ametaj të diskutohej dhe të ishte ditën e nesërme në seancë plenare, duke marrë parasysh faktin se mbledhja u zhvillua dje dhe u pranua kërkesa për një mbledhje të dytë ditën e sotme nga ana e avokatëve. Lë mundësin që mos të kemi gjatë kësa jave një seancë të posaqme. Seanca me shumë gjatë do të jetë ditën e hënë, kur deputetët do të thirren për të votuar dhe për të autorizuar SPAK për t'i dhënë mundësin që të arrestoj zotin Ametaj dhe të kontrolloj banesën e tij. Faleminderit Eksiola, se kam në këtë çast një lidhje direkte deputetin e Partisë Demokratike zotin Sajmir Korreshi, i cili është edhe pjesë e Këshillit të mandateve e imunitetit dhe do doja të kisha një bisedë me të. Faleminderit zoti Korreshi për kohën tuaj. Ju jeni në ambjendet e kryesisë, brenda kam përshtypjen apo jo? Tani që flasim. Po, po. Kështu që po. Jeni duke u përgatitur për mbledhjen në orës 16 dhe unë nuk dua t'ju marr shumë kohë. Fillimisht ju do të votoni pro apo kundër heqjes imunitetit? Po, kjo nuk diskutohet në fare, ne kemi kërkuar dhe parë për imunitet. Aferat që kemi pretenduar dhe janë një pshër aferës që kemi pretenduar Partia Demokratike me kohë dhe patjetër që votoj me pro, kam lexuar materialet, edhe patjetër që më shkryrë bindja, jo se nuk e kisha, po dhe brinde në bazë të provave, se duhet, drejtësisë duhet i hapë të rrugë, pra kërkesa duhet pranur kërkesa e prokurorit. Nuk jemi ne ata që javën din finale, zhjukata e që do flasi, por prezumim përvajtësisë është din atë moment, po gjithsesi në gjykimin tonë, përse për këtë se kërkeset për organit akuzës, së posaçme, pa tjetër që jemi dakord dhe votojmë pro kërkesë. Jeni të gjithë dakord kur flasë për opozitën, për gjithë deputetët? Po absolutisht, opozita mendoj se nuk ka asnjë surprizë, opozita mendoj se nuk do të ketë surprizë dhe të majoranca. Nuk është se pa tjetër që të votosh për një kolegë të heqë mandatin dhe të qosh drejt burgut një kolegë, jo gjithmonë është e lehtë, por duke parë një dosje super voluminoze mbi 300 e kusur faqe, të ardhur në mënyrë detajuar si asnjëherë më parë nga SPAK. Unë mendoj që nuk ka këtu përveç se do krijoj një precedent frikshëm, pastaj nuk ka vend për sepse thash edhe një herë, nuk është se do votojmë për të arrestuar ne, ne do t'i hapim rrugën pastaj SPAK-u dhe gjykata ajo që konfirmon ose jo, nëse do të pranoj kërkesën e organit akuzë për të arrestuar ose për të burgosur. Ne i vlerësojmë ajo masën e sigurisë. Por gjithsesi nuk besoj se do të ketë surprizë as nga organi, as nga majoranca, mendoj. Okej, pra duket se do të jenë të gjithë në një lim për të hequr imunitetin zotit Ametaj, pra për ta lënë drejtësinë të funksionojë. Për çfarë ishin debatet më të mëdha ditën e dieshme? Ajo ka qenë një mbledhje me dyert mbyllura dhe unë e di që ju do t'rregoni aq sa mundeni, po Unë dua të kuptoj pikën kryesore, zoti Korreshi. Pse pati pyetje të drejtuara për zotin Altin Dumani, të cilat nuk morën një përgjigje? Çfarë pyetjesh ishin këto? Pyetjet ishin nga më të ndryshme të realisht. Ndoshta në vlerësimin e prokurorit kalojnë objektin e asaj kërkese, por sensibiliteti i mafias së dosjes dhe emrat e përfshirë në dosje nuk të linin hapësirë për mos t'i bërë këto kërkesa, pa tjetër në shikonim përfshirën e shumë emra të tjerë, në edhe emrat personave që ishin sallë aty që janë ishin përmendur në dosjen e organit e akuzës, por dhe menduam që pse kjo lloj ndarje, për shembull një nga pyetjet ishte pse kjo lloj ndarje procesit, pra Lefter Kokën vetë, që bllakun vetë, tjerë me radhë. Një pyetje që ishte drejt për drejt më tepër procedurale e drejtuar nga një kolegë ishte që pse nuk kemi një grup strukturuar kriminal dhe kemi vetëm, po kjo sipas diskrecionit prokurorit dhe kështu vendosur sipas mund të lodhe gjatë se vazhdojnë hetimet dhe mund të lindin edhe kjo
kjo mas, por këto ishin, më tepër debatet fillimisht. Ai sa e kuptuat qasjen e zotit Dumani, ishte i ashpër, i qet? Po, shikoj, nuk ka se un jam psikolog, por duhet të them që pra ishte i tensionuar njësoj siç ishin deputetët e kanë fjalën, prandaj ta bëj pyetjen. Absolutisht. Ne nuk ishim deputetët e opozitës, ne nuk ishim tensionuar, më tepër ishin deputetët e tjerë normalisht për arsye se ndoshta kam pas kolegë, kanë vepruar dhe kanë mund të ketë dikush, mund të ketë shok. Normalisht dihet që brenda partisë lidhen dhe miqësia dhe shoqëria për te deputet lëkut, por mendoj dhe gjykoj që kërkesa atit ka qenë konstante, vazhdueshme, e prerë, nuk ka lënë spunto për që mund të kthesh mrap kërkesë. Kështu që mendoj dhe gjykoj që rëndësishme është që prokurori ka sjell pavarësisht vonesës, kozgjatjes, darjes, rëndësishme është që drejtësia vepron mbi figurat më të larta të politikës, siç është një zëvendës kryeministë, që cilën për fat keq etapa parlamentare po i jep një mundësi të hartë, ndoshta nga sa po shohim për mënyrën se si ai po vepron, po të kishin qenë deputet të tjerë mund të kishin vepruar që kishin kërkuar direkt dorëheqje dhe s'do të ishte nevojshme fare mbledhje e komisionit të mandatit imunitet. Ju bën çudi ose habi fakti që ditën e djeshme është pohuar nga avokatët e zotit Ahmetaj që ai nuk është në Shqipëri, zoti Koreshi? Çfarë ndjesie ju krijoi kur dëgjuat që ishte në Shqipëri? Shiko, a patjetër që nuk ishte kishte të sistem, patjetër në opozitë kishte informacionet e veta që zoti Ahmeta nuk ndodhesh në Republikën e Shqipërisë. Por në momente që konfirmohet, më tepër ishte një më tepër një sarkazm, në sensin e asaj që pritet tashmë, vetëm se konfirmon fakt, pavarësisht se avokatët u përtypën Iran me anës nga Kina, në sensin që edhe për me mbuluar pak situatën se ku kishte shkuar, problem familjar tjetër me radhë, ne nuk. Por unë mendoj që rovi bëhet i gjallë dhe për kuvendin, mund të jetë dorëheqje, mund të nisë, mund të zgjidhë problem familjare të nises edhe të jetë dorëheqje, na ku diun, dilte me një edhe ti thoshte miletë që orën jap dorëheqje dhe s'është nevojë fare. Por gjë që nuk ndodhi që le gjë që lën një shihet hidhur dhe patjetër në opozitës për vetë për te politikës, por mendojmë dhe gjykojmë që nuk ka për të as për të ardhur për të dorëzuar para drejtësisë. Nuk do dorëzohet, thonë. Kjo është çështë. Do aratiset. Po mendoj se jo, edhe nuk. Ai tashmë është arrati, tash mund ta quajmë arrati, ta quajmë kaçar ferrën, në zgjon popullor, por i arratisë s'mund të quhet sepse ai nuk është i burgosur, nuk ka asnjë dalesë momentalisht. Por do të ketë shumë shpejt, ju e dini këtë. Nuk është arratisë absolutisht, prandaj po them që ai kaçar ferrën praktikisht, etapat parlamentare i japin një mundësi të hartë që ai të shtrohet mirë mbasi të gjithë në punë ndeku po vetë. Sepse duhet realisht duhet kishim marrur dije, nuk kishte kohë sepse kjo ne nuk kemi gjykatë që merremi me provat, shfrytimin e provave nga ana e mbrojtjes. Do të thënë mbrojtësit janë u kërkua kohë, pra ju po ma konfirmoni lajmin e gazetarëve që u kërkua kohë nga ana e deputetëve të mazhorancës për të shqyrtuar të gjithë dosjen e plot. Patjetër, po ka një absurditet që ndodh në komision në këshillin e mandateve dhe imunitetit, sepse këtu veprohet kryetari i kuvendit vepron me kokën e vetë, jo si një organ kolegial, por një organ individual, merë vendimet vetë, mbyll seancën vetë. Është pak partijake, thoni. Jo, pak, është shumë partijake, sepse është dhe jashtë kompetencëve të saj, sepse organi është kolegial, pra vendimet i merë kolegialisht, me shumicë të votash, ne jemi 55 këtu, ne i kemi bërë një kërkesë para prakit fillimisht, kur ka një seancë që e të bësh publike, tash më disë shumë të dhenat të dosjet. Ne në antarë të komisionit i kemi mësu më parë nga ju media se sa nga dosje që i kemi marë. Unë kam marë dhije një 2-3 orë para se tyja në komision, por tashmë të relacionit fillimtar lexohesh gjithë ato që ishin, ose më ngonë të si presin nga ato që ju kishit. Pra, ku them ju, në televizionit në përgjithsi nuk... Jo, ja, kuptova, kuptova. Kishin, pasaj relacioni me prova, pastaj është më detajuar, shumë më i gjatë, është gati 300 voluminoz, 320 faqe, që dhe është për të dhëmë durt në kokë, mënyra thjeshtësia se si operonin gjithë, më dhe në është çmenduri më vete, ndaj që ne kërkuam që të bësh publike, sepse dhe është interesi math kombëtar, realisht, në çështje të tillë, po flitet dhe për kanë vjedhur taksat e shqiptarëve, lek kontributin e gjakun e djersën e gjithë shqiptarëve, kështu që nuk është
po bëhet për një kambjell kanabis atje dhe punë madhe, më thënë në sensi që mund t'ishte e izolur si rast. Tu kemi të bëjmë me si shteti ka përvetsuar dhe përvazhdojnë përvetsoj qokat që janë bërë, qokat që marrin pushtetarët të tjerë më ratë, në sensin e hapsirat, fushën e vimitarisë, mënyra se si të bëjnë vendimin e këshirë ministrë të tjerë më ratë njësër gjera që ose patur, mëson pas e paturpsin që ndodhë kur tjetër deklaron që si njerë dhe tjetër del nga aktet, pra e kupton, më dhe vetëm për këta një deputet jep dorëheqjen, jo më për ato çka ka dosje pasaj që është. Nuk e di, nuk do të di domethënë. Nuk jam unë gjyqtar që mund të them, por sepse do vlerësohen dosjet një nga një nga anë organit gjykatës, por Zoti Koreshi, më lejoni të bëj një pyetje që ndoshta është pak e vështirë t'ia bësh institucioneve të drejtësisë, po duke përfituar pak edhe nga sinqeriteti që keni. A kishte ndonjë detaj që ju tërhoqi vëmendje në mënyrë të veçantë në ato dosje, aq sa keni mundur të lexoni nga ajo? Patjetër që ka detaje, ka detaje që bindin se nuk mund të jetë ndryshe, unë nuk mund të flasë për këtë sepse ne kemi firmos paktën e fshehtësisë, njohës me dosje, duke qenë se prokuroria ka kërkuar një gjë këtë, por ka detaje. A kishte pra diçka që ju nuk e dinit më përpara, po themi? Pa tjetër, ka pretesaj që dim, edhe në gjare tjera që në fushën në dërisi nuk ka lidhe vetë për incineratorët, është një pësi shumë e madhe. Pra, që ta sqarojmë, ideja është, duke mos treguar asnjë detaj konkret që ka dosja, nuk akuzohet vetëm për çështjen e inceneratorëve, por edhe për shkelje të tjera. Jo, nuk thash këtë, thash që ka detaje dhe rrethana të tjera që mund të implikojnë ndoshta më vonë, që nuk ka të bëjë drejt për drejt vetëm incinerator, por edhe me ngjarje të tjera që një kronologji ngjarje të tjera për se si kanë vepruar me njëri tjetrin. Ose ndërhyrjet që kanë bërë me një tjetrin, pa prekur sferën e incineratorëve, vetëm këtë thash. E kuptova shumë qartë. Ka emra kolegësh, deputetësh, apo kryetar bashkisë pa fund. Është e qartë, por gjithsesi, a është e vërtet akuza që gazetarët kanë zbuluar që zoti Gazmend Bardhi i ke drejtuar zonjës Ermonela Felaj, që edhe ti e pjesë e kësaj dosjeje, ti ishe në këtë dosje? Po të një bërë e ka përën vetë gazë dhe të të konfirmim, pa tjetër që ka përën. Kështu e ka përën, pa tjetër që po. Debate ka pasme një shumë debate, sepse, thasha, i komision filloj si kur Zoja Filaj të isha jo drejtuese se antës, e kështë nga të rurë vetën, do është e ka ditë vetëm në komision tjetër. Realisht, ku ka kërkuar përjashtim në një nga antarëve tanë, jo përjashtim, po dalin jashtë, sepse me arsyetime se një nga antarë ishte antarë zëvendësues, ndërkoj që gjithë deputetët kanë drejtën të qëndrojnë aty, edhe antarë zëvendësues mund të qëndrojnë, por pa drejtë vote në të komision, dhe patërpsisht në të komision dyhe që kërkoj opozita për të hedhën votë, nuk u hodha asnjë votë, u kërkua hera e parë të hidhesh në votë, pra që seancat bëhesh publike, dhe hera e dytë ka qenë që të bëhej pra, në fund fare që mos të merresh parashysh kërkesa ose të hidhesh në votë kërkesa avokate për marrjen e kohë. Shkoj, ne nuk kemi gjykatë që ata të merren me provat. Ka një precedent, Komisioni i Venecës shprehun lidhje me imunitetin, në lidhje me këtë pjesë. Komisioni i Venecës ka thënë që vetëm në rastet kur ka një diskriminim nga një deputeti për arsye politike ose bindje politike. Sul politik, pra, kuptova. Ose nuk mund të hiqet imunitet. Sul politik, po tani sul politik është e bën atë kur vetë po emroni ka aty në mbrojtje, kështu që nuk shoh në një arsye tjetër pse mos të hiqë imunitetin. Ndaj që të lutem, mund të më shpjegosh pak nga procedura, nuk e kam këtë informacion dhe nuk e di. Sa votat duhen pro e kundër, si funksionon? Po duke qenë, po që me barazim vota gjithmonë prevalon kërkesa, nuk fiton asnjëherë me fjalë. E kupton, por nuk e dihet në votës, nuk e kuptojmë frikën pse duhet mos me hedh në votë. Nuk kuptojmë. A ka një përqindje të caktuar sa vota duhen apo mjafton një më shumë dhe mbyllet? 5 me 5 jemi. Një më shumë dhe mbyllet, mjafton një më shumë, një votë më shumë dhe konfirmohet. Por asnjëherë nuk u hodh në votim të dy kërkesat e bëra nga opozita. Ndaj që e shikojmë dhe këtë pjesën tjetër, si që tha dhe, si që raportoj dhe kolegja juaj, gazetare nga Hyrja Kuvendi, që shko për jepet shumë apsirën, e nuk është në rende e ditës, dhe koj që ne flisë, një pa unë bëllë seancë, ishte para përgatitë, ne dinim që do kërkoj shko, si që morëm në erdi një mail, pra në moment dhe në SMS në erdi dhe rendi ditës për Kuvend, për seancën e rast ditë në ende, ku kjo nuk ishte pjesë e rendit ditës. Pra, duke është qartë si që po bërë... Regjia, ishte gati.
ishte gati regjia, pastaj u mbyll dhe ai u dhe marri qof. Pra, duhet marrë ditën e hënë, por shqiptarët nuk mund të presin 8 apo 10 ditë për gjëra apo fakte që ky komision i ka, ky parlament i ka në dispozicion dhe nuk ka pse e vonojmë një gjë të tillë kur pse japim kohë lidhitore për të marrë masat për të hequr provat. Se siç e dini, ju keni tashmë keni po ato gjërat e atyre provave në përshpjellje për këto bën atë përfundimin që arrit në disa konkluzione të veçanta ose në disa bindje të arsyeshme për prokurim, por ideja është që nuk kjo kohën e jashtë do limiti, nuk e shoh pavarësisht sepse po bëjmë fjalë për një zëvendëskryeministë, një deputet, po bëjmë fjalë për një nga aferat më të mëdha ose një shumë, do të thënë dhëna një koncesion më të mëdha me 430 milion euro, pra po nuk po bëhet fjalë për diçka minimale, nuk po bëhet fjalë për ato. Pra prandaj që ka një sensibilitet të madh shoqëror, besoj se edhe gjithë lajmet apo gjithë programet e juaj janë fokusuar këto ditë vetëm për këtë ngjarje, duke shfokusuar dhe shumë ngjarje të tjera të pastaj që kanë pasur. Është një ish zëvendës kryeministër dhe kjo. Absolut. Pikërisht prandaj po kalon kanabisi sot vetëm për të mundur dhe prandaj po zgjatet, prandaj do të dasin ditën e njëjtë, ndërkohë që kanabisi po legalizohet, ne shpallim kërkim zotin Ahmed, i cili është i arratisur. Të falenderoj shumë zoti Korreshi. Është gjithmonë kënaqësi. Faleminderit. Për një tjetër dënim do flasim, jo për këtë për zotin Ahmetaj, por ish presidenti i Juventusit Andrea Agnelli është dënuar nga gjykata kombëtare në Itali. 47 vjeçari akuzohet për falsifikim të pagave të futbollistëve tek Juventus. 16 muaj pezullim dhe 60.000 euro gjob. Ky është vendimi i marrë nga gjykata federale kombëtare në Itali për ish numër 1 të Juventusit Andrea Agnelli. Gjithçka lidhet me dy sezone, 2019-2020 dhe 2020-2021, kundaj bardhëzimeve janë kryer hetimet në lidhje me falsifikimet e pagave të futbollistëve. Prokuroria kishte kërkuar 20 muaj pezullim për Agnellin me këtë të fundit që ka mundësinë të apeloj vendimin e gjykatës. Çështja është e njëjtë me atë që u hetua zonja e vjetër ku në përfundim u sanksionua me 718.000 euro gjob dhe me heqjen e 10 pikëve ndërsa nuk u pasua nga ndonjë vendim tjetër. Ndërkohë Juventusi pritet të njihet dhe me një dënim nga ana e UEFA-s, ku nëse do të merret diçka e tillë, atëherë bardhëzin do të mungojë në një edicion të kupave evropiane. Kujtojmë se çështja e plusvalencave ishte ajo që shkaktoi një situatë të pazakontë tek Juventus, me largimin e gjithë zinxhirit drejtues ndër vite. Gjendja jo normale në skuadër vijon ende, me një grup të madh lojtarësh të cilët kërkuan largimin për shkak të problemeve financiare që skuadra po kalon, por dhe rrezikun e një dënimi më të madh. Me këtë informacion kemi mbritur në fund të takimit për sot, ju pas pak do t'jeni me kolegun Ilir Kazaferi për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, teksa në çdo moment të gjitha këto informacione mund t'i keni në celularin tuaj, mjafton të shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkëmiropafshim.